Përshëndetje gjithëve, sot do të flasim për portat logjike. Për çdo port do të shikojmë simbolin logjik të saj, ose më saktë skemën logjike. Do të shikojmë tabelën e vërtetësisë, do të shikojmë vetit, duke u nisur pikërisht nga tabela e vërtetësisë, do të shikojmë vetit që ajo port ka. Do të shikojmë gjithashtu duke u nisur prapë nga tabela e vërtetësisë, do të shikojmë diagramën e kohës. Për çdo port Portat logjike ndahen në tre kategori kryesore: në portat logjike bazike, portat logjike universale dhe portat logjike ekskluzive. Tek kategoria e parë bazike janë porta AND, porta OR dhe porta NOT. Tek portat logjike universale janë portat NAND, porta NOR, kurse tek portat logjike ekskluzive janë porta XOR dhe XNOR. Tek të gjitha pra me këto porta ne do të trajtojmë sot duke pasur parasysh pikërisht vetit që sapo përmendëm pak më para, cilësit do të shikojmë të gjitha. Dhe përveç atyre që tham pak më parë, do të shikojmë pse portat universale, pra pse porta NAND dhe porta NOR quhen porta logjike universale. Gjithashtu do të shikojmë disa ushtrime të bazuara në portat ekskluzive. Vazhdojmë me portat bazike, që janë porta AND, porta OR dhe porta NOT. Vazhdojmë me portën e parë. Ne duhet kemi parasysh që me anë të portave logjike bazike, ne mund të performojmë çdo veprim në kompjuter, sepse nëpërmjet këtyre portave krijohen pastaj edhe portat universale, ku ne e dimë që nga porta AND krijohet NANDi, porta NAND, që do të thotë NOT plus AND, dakord? Dhe e njëjta gjë dhe me NOR-in, që është nga krijohet nga OR plus NOT, NOR. Dakord? E kështu me radhë. Prandaj themi që duke nga këto tre porta bazike do të krijo mund të performojmë çdo veprim në në kompjuter. Dhe për të kthyer pak më përpara, portat bazike quhen ndryshe dhe shkurt A, O, I, O, që do të thonë AND, OR dhe inverter. Inverter do të thotë porta logjike NOT, ku inputi është 1 dhe outputi është gjithashtu 1. Pra në momentin që futet si input A-ja, si output do dali A komplement, ose e kundërta, nëse futet A komplement, do dali A-ja, sepse A komplement komplement, dy komplemente do dali përsëri A-ja. Kalojmë tek porta logjike AND, e cila sigurisht mund të ketë dy inpute ose më shumë si inpute. Megjithatë, përpara se po prapë futemi tek porta logjike AND, e para njëherë ne portat logjike do të trajtojmë si një device, si një pajisje, e cila ka aftësi të marrë disa inpute, cilat janë 2 ose më shumë, 3 tek 3 ose 4 më shumë, pra ti kombinoj ato dhe të japi gjithmonë vetëm një output. Pra, kur jemi tek një skemë, sepse ne do të shikojmë që tek portat ekskluzive, ne mund të vendosim në një skemë vetëm dy inpute, jo më tepër. Në qoftë se ne duam të vendosim tre inpute, atëherë duhet bëjmë kombinimin e dy skemave. Dakor? Pra, e dy skemave logjike të portave ekskluzive, kur shkojmë atje. Kurse këtu ne nëpërmjet vetëm një skeme ne mund të fusim dy ose më shumë inpute, siç jemi këtu, më ndiqni mouse-in, sepse i vetmi kontakti joni përveç zërit është mouse-i. Pra, këtu kemi simbolin logjik të portës AND, e cila është pikërisht kjo që ju shikoni këtu, dhe kemi dy inpute, sepse ne thamë që çdo port logjike do ta trajtojmë si një pajisje, që do thotë nëse ne do të vendosim në këtë formë, pra e zëm se ne nuk dim që farë ndodhë brënda këti kuadrati që unë sa po nënvizova, pra si një, porta logjike pra janë një pajisje e cila ka aftësit të kombinoj disa inpute, të kombinoj disa inpute dhe të nxjerrë gjithmonë një input. Pavarësisht se brenda mund të jetë një skem ose mund të jetë një kombinim skemash, dakor? Pra portat logjike pra do të trajtojmë si pajisje të cilat pranojnë një numër të caktuar inputesh dhe nxjerrin gjithmonë një output.
Shikojmë me simbolin logjik të portës end. Tu jemi në një portë standarde ku kemi dy inpute për A dhe B dhe F-ja që është outputi është i barabart me A and B. E shikojmë pikën tu. A pik B që do të thot A and B. Dakor? Dhe kemi dhe tabelin e vërtetësisë. Pra në rast se A-ja do të jetë 0, B-ja 0, pra kur të dy inputet do të jenë 0 0, më pas kur do të jenë 0 1, më pas 1 0 dhe më pas 1 1. Shumë student pyesin se si është kjo renditje, pra pse ka ardhur kjo renditje ku A-ja është 0 0 dhe më pas 1 1, dhe pse B-ja është 0 1 0 1. Ktu ne tabelën tek inputet, pra e krijojmë siç kemi krijuar, kemi vendosur tabelat në binar të pastër, pra themi që 0 0 në rast se do të ishte në binar, do të ishte 0, 0 1 do të ishte 1, 1 0 do të ishte 2, 1 1 do të ishte 3. Pra në këtë renditje, dhe pse renditja në fakt nuk ka shumë rëndësi tek tabela e vërtetësisë, po e rëndësishme është që pikërisht këto të katra këto raste duhet të jenë, no? Pra e njëta gjë me tabelën si binar i pastër, prandaj dhe gjithmonë ne kur një output inputi gjithmonë do të jetë në këto katër raste kur numri i inputeve është 2, që do të thotë 2 fuqi 2, do të kemi 4 kombinime, do të kemi 4 kombinime, dakor? Në rast se ne do të kemi 3 inputa, atëherë sa do të kemi 2 fuqi 3, 8 kombinime, që do të thotë do të jetë nga 0 tek 7-a vlerat e inputit, dakor? Dhe F-ja gjithmonë do të jetë ose 0 ose 1. Sigurisht që edhe inputi do të jetë ose 0 ose 1, sepse pyetja është në çfarë niveli do të jetë inputi dhe outputi. Pra inputi dhe outputi gjithmonë do të jenë vetëm në dy nivele, në 0 ose në 1. Pra gjithmonë do të kemi tek porta end do të kemi 2 ose më shumë inpute dhe gjithmonë do të kemi 1 input, pra gjithmonë në nivelin 0 dhe 1. Dakor? Shikojmë dhe tabelën e diagramën e kohës. Dakor? Diagrama e kohës e cila do të bazohet pikërisht në tabelën e vërtetësisë. Pra në rast se ne do të kemi thamë një herë që në momentin që inputi do të jetë 0, ky mund quhet ndryshe dhe low ose off, pra 0, low, off, është e njëta gjë, gjithashtu kur kemi 1, mund të kemi 1, high dhe on, dakord? Pra, çfarë shikojmë edhe tabela e vërtetësisë? Tek outputit, e outputin e shikojmë që do tjetë 1, vetëm në rrasë se A-ja dhe B-ja do tjenë në 1, pra që do të thotë, vetëm në këtë rast, outputit do tjetë 1, në gjitha rrasët e tjera, output do të jetë 0, gjithmonë po flasim për portën logjike end. Po të shikojmë tani diagramën e kohës, duke pasur parasysh të gjithë pak më parë që 0 është low dhe 1 është high, do të shikojmë që A-ja do të ketë A-ja, inputi i parë i portës logjike end, do të ketë vlerat 0 0 1 1, po të shikojmë 0 do të jetë një viz poshtë, pra tek tabela në një fragment kohë do të kemi 0 pikërisht inputin e parë, më pas do të kemi po prap 0, prap 3 do të rri viza poshtë, dhe më pas do të bëhet 1. Që do të thotë, do të rritet, do të bëhet 1, pra kemi low dhe high, dhe për që do të thotë, do të rritet me 1. Gjithashtu, kemi inputin B, i cili do të marri vlerat 0, 1, 0, 1, po të shikojmë 0, më pas do të rritet 1, tek tabela e kohës, dhe më pas mullet prap 0, do të rritet 1. Duke pas parasysh tabelën e vërtetësisë, ne mund të ndërtojmë dhe outputin, se sa do të dalë, pra do të shikojmë që 0, 0, do të japi 0, 0, 1, do të japi po prap 0, dhe 1, 0, do të japi 0. Kurse 1 dhe 1, pra kur inputi është të dy inputet janë 1, dakor? Atëherë outputi do të jetë 1. Vetëm pra në këtë rast outputi do të jetë 1 tek porta end. Gjithashtu kemi edhe rastin kur kemi më shumë se 2 inputë, pra kur kemi 3 inputë. Atëherë si do të veprojmë? Ne e tham 2 në fuqi 3, do të kemi 8 kombinime, 8 kombinime që do të jenë 0 0 0, 0 0 1, pra fiksoni gjithmonë tabelën
në binar, se që ishte në binarë, për të marë 0 nëse njëshin tek output, tek inputi, dhe më pas outputi sigurisht do të ndjeki regullin që nësa po thamë, që vetëm atje kur kemi të 3 inputi do t'jenë high ose njësha, atërë përgjigja dhe outputi do t'jetë njësha, tek rastet e tjera do t'jetë 0, pra 0, 0, 1 e më radhë deri tek 3 njëshat, dakord, ku do dalë njësh, gjithë pra vlerat e tjera do t'jenë 0. Dhe po të shikojmë funksionin si do tjetë A, N, B, N, C, me pik. Pra A, N, B, N, C. Gjithashtu po të shikojmë që porta N ka dhe disa veti. Disa veti që janë veti shumë të rëndësishme. Po të shikojmë tabelën e vërtetësisë, do të shikojmë që A, N, 0 është e barabart me 0. Qa do me thënë A, N, 0? Do me thënë që A-ja është A, pra do të marrë vlerën dhe 0 dhe 1, kurse B-ja është 0. Atëherë ne shikojmë tabelën e vërtetësisë, shikojmë pikërisht pjesën me ngjyrë të kuqe, ku kemi A-ja pra është 0 dhe A-ja është 1, kurse B-ja është gjithmonë 0, pra 1 është 0 këtu dhe këtu. Atëherë rezultati sa do jetë, duke u nisur nga tabela e vërtetësisë këtu, është e njëjta gjë. Atëherë rezultati do të jetë 0, pra për të dy rastet që do të thotë do të jetë 0. Atëherë prandaj ka dalë dhe 0. Pra, po të shikojmë A-ja është 0 dhe B-ja 0, rezultati është 0 dhe kur A-ja është 1 dhe po prap B-ja është 0, sepse ne thamë A dhe 0, atëherë rezultati do të jetë 0. Prandaj themi që A në 0 është 0. Pra, e marrim si të mirëqen, sepse do të na ndihmojë tek skemat apo tek algjebra e bulit, për të thjeshtësuar skemat për t'i nxjerrë sa më të thjeshta. Vetia e dytë është A and 1, është e barabartë me A, që do të thotë në këtë rast B-ja, inputi i dytë do të jetë 1. Pra po të shikojmë skemën logjike, A dhe 1 do të kemi me ngjyrën përkatëse, po të shikojmë që A-ja do të lëvizë nga 0 në 1, pra A-ja do të jetë 0, 1, 1, kurse B-ja do të jetë gjithmonë 1. Dhe po të shikojmë rezultatin, do të jetë 0. Kur A-ja është 0, dhe kur A-ja është 1, do tjetë 1, që do të thotë, do tjetë vlera e A-s, pra outputi, F-ja, do tjetë aqë sa që është A-ja. Rëndaj themi që A and 1 është e barabart me A, me vlerën që ka A-ja. Dekor, duke që nëse 1 shi këtu, është vlera e A-s këtu, dhe 0 e këtu është vlera e A-s këtu. Dhe në tabelë në vërtëcisë gjithmonë. Shkojmë të vetia e tretë që është A and A, pra A-ja me vetën e vetë. Dekor, kur do më thënë A-ja me në këtë rast B-ja është po prap A. Pra themi A-ja me vetën e vetë dhe themi F-ja A and A është e barabart me A. Shikojmë pikërisht këtu, pra A-ja 0, prap B-ja do tjetë A-ja, që do tëtë 0, dhe rezultat do dali 0. Dhe më pas A-ja është 1, A-ja është 1 këtu, dhe B-ja do tjetë sa që është A-ja, që do tëtë do tjetë 1, pra A and A do t'japi 1. Pra do tëtë do t'japi vlerën e A-s, pra këtu A-ja ishte 0, end 0, do tjetë 0, pra do tjetë vlerë e A-s, dhe këtu kur A-ja është 1, end 1, do t'japi 1, që është për prap vlerë e A-s, pra ne themi që këtu kemi A end A, është e barabart me A. Shikojmë rastin e tretë kur themi A end komplementi A-s, pra A end komplementi A-s, do me thënë, B-ja në këtë rast ka inputi i dytë, pra do të ketë vlerën komplement të A-s. Pra themi që A and komplementi A-s është i barabartë me 0. Nga dolëm në të kjo duke parë gjithmonë tabelën e vërtetësisë. Pra në qoftë se A-ja është 0, atëherë B-ja do të jetë komplementi i 0-s, do të thënë A-ja A komplementi do të jetë 1 dhe rezultati na del 0, na del A. Na del 0. Në rast se do të jetë A-ja 1, po të shikojmë që B-ja do të jetë komplementi pra i A-s, që do të thotë do të jetë 0, atëherë rezultati do të del prapë 0. Pra si në rastin kur A-ja është 0, si në rastin kur A-ja është 1, gjithmonë end komplementin e A-s, rezultati do të jetë 0. Prandaj themi që A end komplementi i A-s do të jetë 0. Mirë, kalojmë tek shikojmë nëse mund të themi kështu raste. Për shumë skemën e parë, duke gjithmonë duke u bazuar të tabela e vërtetësisë. Pra, e njëta gjë këtu 0 do të thot off, dhe kur është 1 do të thot on. Për shumë në rrasë e kemi këtë skemë, ku kemi 2 qelsat janë inputet, pra, dhe nëse drita do të, dhe drita është outputi. Pra, në rrasën e dhe të 2 qelsat do të kemi off, pra të skemën e parë, këtu plus minusi, janë pole të
pozitive dhe negative, pra supozojmë që këtu kemi një bateri, dakor? Dhe do të shikojmë që në rastin ne nga tabela e vërtetësisë, pra nga skema rasti i parë kur A-ja është off, pra Chelsea i parë është i fikur dhe Chelsea i dytë është po prap i fikur. Atëherë do të shikojmë që drita nuk do të ndizet, sepse Ryma nuk do të kalojë, dakor? Nuk do të kalojë, duke qenë se këtu është e fikur, pra do të kemi nuk do të kalojë dhe drita do të ri e off. Do të jetë 0 pra off. Pra po të shikojmë rastin e parë. 0 aja, 0 boja, pra të dy çelësat janë të fikur, atëherë rezultati do të jetë nuk do të kemi do të jetë 0, pra nuk do të kemi drita. Në rastin e dytë, pra e njëjtë në rastin e dytë kemi aja është i fikur, pra Chelsea është i mbyllur dhe boja është e ndezur. Por pavarësisht se si është boja e fikur apo i ndezur, por prap Ryma nuk do të kalojë sepse aja është e fikur. Pra që do të thotë drita do të ngeli në 0, do të ngeli e fikur. Pra kemi 0 dhe 1, pra Chelsea është 1 figur, 1 ndezur, dritë nuk do të kemi, pra do të kemi 0. Në rastin e tretë do të kemi që të dy Chelsea i parë është on, pra është ndezur, kurse B-ja është e figur. Po prap, Ryma do të kalojë deri tek Chelsea B, duke qenë se ky është i figur, pra aty do të kemi një ndërprerje dhe po prap drita nuk do ndizet. Pra do të thotë, nëse kemi an on dhe bën off, nuk do të kemi, pra do të kemi rezultat do të jetë 0 ose off. Në rastin e katërt, kur të dy i kemi të ndezur, pra të dy çelësat i kemi të ndezur, i kemi on, atëherë Ryma do të kalojë an, do të kalojë dhe bën dhe pikërisht do të shkojë tek do të ndezë dritën dhe do të themi që F-ja është e barabartë me an b, pra tu kemi përgjigjen e on. Po ta shohim edhe nga tabela e vërtetësisë, kemi që 1 dhe 1, do të japin 1. Pra kur të dyja janë të ndezura, atëherë drita do të ndizet. Kalojmë tek në rast tjetër, në rastin ne do të kemi po prap duke nisur nga tabela e vërtetësisë, nëse ne do të kemi një ndërtesë ku tek porta e jashtme kemi një sensor dhe tek porta e brendshme kemi Chelsea-n e alarmit. Pra në rast se ne po prap e njëjta gjë, në rast se ne do të kemi të ndezura të dy të figura, pra edhe sensorin dhe alarmin, atëherë sigurisht që alarmi i gjithë ndërtesës nuk do të bjerë. Pra do të themi që të dyja janë të figura, pra A-ja është off dhe B-ja është off, atëherë edhe alarmi i përgjithshëm do të jetë off, do të jetë i mbyllur. Në rastin e dytë, kur kemi, pra sensorin e kemi të figur, ndërkohë që alarmin e kemi të ndezur, por prapë nuk do të kemi alarmi i ndërtesës, pra nuk do të bjerë, do ta kemi off. Gjithashtu në rast se ne do të rastin e tretë, nëse në sensorin e kemi ndezur, por alarmin e kemi të fikur, por prapë alarmi i përgjithshëm pra nuk do të bjerë. Alarmi do të bjerë vetëm në rastin e katërt kur dhe sensori dhe alarmi, pra do të jenë çelçat e sensorit tek porta e jashtme dhe e alarmit tek porta e brendshme do të jenë të ndezur, atëherë alarmi do të bjerë nëse ne do të jetë nevojshme pra për të rënë. Kalojmë tek porta logjike OR. Porta logjike OR, do të shikojmë simbolin logjik të saj, dakor, i cili po prapë edhe këtu mund të kemi dy ose më shumë inpute brenda një skeme, brenda një skeme, dakor, pra që do të thotë dhe simboli këtu do të jetë plus, pra A OR B. Dhe po të shikojmë tabelën e vërtetësisë, tabela e vërtetësisë, pra inputi, outputi do të jetë 0 vetëm kur të dy inputet do të jenë 0, në rastet e tjera do të jetë 1. Dakor? Pra, po të shikojmë këtu, outputi pa do të jetë low ose 0, në rastet të gjithë inputet do të jenë 0. Pra, kjo është Chelsea për tabelën e vërtetësisë. Dhe shikojmë tabelën e diagramën e kohës, gjithashtu diagrama e kohës duke u bazuar tek vlerat e inputit parë A, që janë 0, 0, 1, 1, që do të thotë 0 low, po prap 0 low, më pas 1 do të jetë high, pra për të dy, njëshat të larta, dhe më pas ne do të shikojmë për bën do të jetë 0, 1, 0, 1, inputet janë të njëjta, sepse thamë dhe njëra që pjesa e inputeve, ne thamë se si tabela e inputeve mbushet, do më thënë është njëta gjë, si tek tabelat në numërat binarë. Dhe A plus B, sepse pra F-ja input do të jetë A plus B, dhe të shikojmë 0 dhe 0 do të japi 0, kurse të gjitha rastet e tjera do output do të jetë 1. Pra diagrama e kohës sigurisht unë po e përshtat me tabelën e vërtetësisë, megjithatë diagramat e kohës mund të jenë edhe të ndryshme dhe mund në kuptimin që
Kak mund të jenë ushtrime që jepen aja dhe B-ja dhe duhet gjetur output, ja, ku sigurisht nuk mund të jenë më tepër 0 dhe 1 se sa ne kemi për tabelën tonë vërtetësisë. Megjithatë, këtu është thjesht një shpjegim i diagramës kohës, pra se si funksionon. Gjithashtu kemi pra dhe rastin kur kemi më shumë se sa 3, më shumë se sa 2 input, ja, rasti kur kemi 3. Pra, e njëjta gjë, pra thash edhe një herë në portat bazike, dhe tek universale, mund të vendosim 2 ose më shumë inpute tek një skem. Dakor? Tek një skem. Prandaj edhe po të shikojmë, këtu kemi po prap kur kemi të 3 0 të 3 inputët janë 0, pra përgjigjja do të jetë 0 dhe në raste të tjera do të jetë 1. Shikojmë pak vetit portës logjike OR. Portës logjike bazike OR. Kemi tabelën e vërtetësisë që është e njëjta me tabelën këtu, dakor? Dhe do të shikojmë që kur A plus 0, pra kur B-ja në këtë rast do të jetë 0 në të dy rastet. Pse themi në të dy rastet? Sepse A një herë është 0 dhe një herë është 1. Pra që do të thotë 1 plus 0 dhe 0 plus 0. Në të dy këto rastet ja ku jemi. 0 plus 0, 0 or 0 dhe 1 or 0 do t'japi në rastin e parë 0 dhe në rastin e dytë kur A është 1 do t'japi 1, që do të thotë do t'japi vlerën e A-s. Pra A plus 0 është e barabartë me A. Ha, shikojmë gjurën e kuqe vetëm, ha, vetëm gjurën e kuqe. Rasti i dytë kur A plus 1, A plus 1 do të thotë që në këtë rast inputi i dytë që është B-ja është 1. Pra do dhe A-ja do të marrë dy vlera, 0 dhe 1. Pra shikojmë rastin dhe do të jetë përgjigjja do të jetë 1. Pra këtu do të kemi A-ja kur është 0 është 0 dhe B-ja është gjithmonë 1, pra 0 or 1 do të japi 1. Dhe kur është A-ja është 1 dhe B-ja vazhdon të jetë 1, sepse me 1-in po e marrim, do të jetë A or 1, ha? Do të themi që do të jetë 1. Pra në të dy rastet përgjigjja do dalë 1. Pra A or 1 do të jetë 1. Shkojmë tek rasti i tretë, do të themi që A plus A, A or A është e barabartë me A. Pra A-ja me vetveten. Pra ndërkohë, pra B-ja do të jetë e njëjta gjë siç është A-ja. Pra do të jenë 2 A që futen në skem si inpute dhe do dalin sigurisht një output. Pra do të shikojmë se cili është ky output nga tabela jonë e vërtetësisë. Pra të dy rastet, pra B-ja në këtë rast është A. Pra A sa është A-ja do të jetë B-ja. Që do të jetë A-ja është 0, atëherë dhe B-ja do të jetë 0 dhe përgjigjja do të dalë 0. Në rastin këtu A-ja është 1 dhe B-ja do të jetë 1, pra aq sa ç'është A-ja dhe përgjigjja do të dalë 1. Pra në të dy rastet përgjigjja ka dalë aq sa ç'është A-ja. Pra këtu A-ja ishte 0, përgjigjja doli 0 dhe këtu A-ja ishte 1, përgjigjja doli 1. Prandaj themi që A plus A është e barabartë me A, me aq sa ç'është A-ja, sa ç'ishte A-ja. Rasti i katërt është A plus komplementin e A-s. Në këtë rast kemi B-ja, pra inputi i dytë këtu te skema jonë kryesore, është komplementi i A-s. Pra që do të thotë, në rast se ne do të kemi A-n 0, atëherë B-ja do të jetë 1. 0 këtu, B-ja do të jetë 1, sepse 1 është komplementi i 0-së. Dakor? Dhe kur A-ja është 1, B-ja do të jetë 0, sepse 0 është komplementi i 1-shit. Dakor? Do të themi që 0 or 1 do të japi 1, dhe 1 or 0 do të japi 1. Pra të këtë dy rastet, përgjigjja do të jetë 1, që do të thotë, do të jetë 1. Pra do të themi A plus komplementi i A-s është e barabartë me 1. Besoj se jemi të qartë. Dhe këtu do të shikojmë disa raste. Rasti i parë është kur duke u nisur nga tabela e vërtetësisë gjithmonë, pra kur kemi të dy çelësat të fikur, pra të dy kemi të fikur, pra A ne kemi të fikur, A-ja është inputi, ëh. Dakor? Pra çelësi i parë dhe B-ja është çelësi i dytë, ëh. Të dy janë të fikur, atëherë ryma do të shkojë deri këtu dhe nuk do të ndezë dritën. Që do të thotë kur të dy janë off, përgjigjja do të jetë drita do të jetë e fikur, pra do të jetë off. Në rastin e dytë kur të dy janë, domethënë çelësi i dytë është i ndezur, çelësi i parë është i fikur. Pra off dhe on, atëherë përgjigjja do të jetë on, sepse ryma do të kalojë, do të kalojë në këtë formë dhe do të ndezi, edhe më pas do të shkojë tek minus sigurisht, në fund. Dakor? Pra themi kur rasti i dytë kur kesi i dytë është kur A-ja është off dhe B-ja është 1, atëherë përgjigjja do të jetë 1. Rasti i tretë kur A-ja është e ndezur, pra çelësi është i ndezur dhe B-ja është i fikur, ëh, po prapë njëta gjë, ryma do të kalojë dhe të ndezë dritën dhe më pas do të shkarkohet tek minusi. Pra, dhe rasti i katërt është kur A-ja dhe B-ja janë të ndezur, pra dy të dy çelësat janë on, atëherë po prapë njëta gjë dhe këtu ryma do të kalojë dhe do të ndezë dritën. Dhe themi që më pas sigurisht do të shkarkohet tek minusi, ëh.
Kalojmë tek porta e tretë logjike, e cila është porta logjike not, pra e kundërta. Tu kemi një input dhe output do të jetë e kundërta e output, ose inverter, kjo quhet dhe porta inverter, atë që ne thamë A, O, I, and, or, and inverter. Inverter kemi parasysh për kur flasim për portën logjike not. Pra, skema logjike e saj është pikërisht kjo, që ju po shikoni këtu. Pra, kur A-ja, do të futet, do dali komplementi A-s. Pra, e kundërta e saj që, pra, nëse A-ja do të jetë 0, këtu do të kemi 1, ja ku jemi këtu, nëse A-ja do të jetë 0, do të kemi 1, dhe nëse A-ja do të jetë 1, do të kemi 0. Apo të shikojmë dhe tabelën e vërtetësisë, pra, këtu ku jemi, nëse A-ja do të jetë 0, do të jetë, A komplement do të jetë 1, dhe e kundërta, nëse do të jetë 1, do dali 0, po të shikojmë gjitha rastet, nëse 0 pra mund ta quajmë ose low ose off, pra edhe sigurisht që 1-shin mund ta quajmë high ose on, pra të këto dy të tabelat e vërtetësisë për rastin e parë dhe për rastin e dytë. Megjithatë shikojmë diçka, në rast se skema nuk do të ketë këtë rrethin e vogël, atëherë A-ja do të jetë A, pra nuk do të kemi komplementin e A-s, pikërisht skema kërkon që ky rrethi tregon që e outputi komplementi i inputit, pra i të dhënës që hyn. Dakor? Pra ja ku kemi edhe tabelën e vërtetësisë, nëse ne nuk do të kemi rrethin, do të kemi që A-ja është 0 do dali prapë 0 dhe A-ja po të ishte 1 do dilte prapë 1. Në rregull, pra edhe po të shikojmë rastet nga tabela e vërtetësisë gjithmonë, pra do të kemi në rast se çelësi A do të jetë i fikur, pra do të jetë 0, atëherë këtu rjuma do të kalojë dhe do të ndizet dhe drita do ndizet, pra që do të thotë nëse ne kemi off çelësin, atëherë rryma do të jetë on, dakor, do të jetë on. Dhe rasti i dytë kur çelësi është i ndezur, atëherë rryma do të vi këtu, nuk do të shkojë, pra nuk do të ndez dritën. Çfarë prioriteti kanë portat logjike bazike? Pra, cila ka më prioritet, pra, cila ka më tepër përparësi, më tepër përparësi. Sigurisht kur flasim për përparësinë gjithmonë të klapat kanë përparësi më të madhe, pra në rast se ne vendosim midis klapave diçka, ajo ka përparësi kryesore. Prandaj themi që gjithmonë klapat kanë përparësi në parë. Më pas do të vi porta logjike not, dhe më pas do të vi porta logjike end, dhe më e fundi do të jetë porta logjike or. Pra për nga përparësia, noti është më përpara, dhe më pas vjen endi, dhe më pas vjen ori nga porta logjike. Nëse shikojmë rastin e parë, pra nëse ne do të kemi një port logjike end dhe një port logjike not, pra do të shikojmë që nëse do të kemi një shprehje të tillë që f-ja është e barabart me not a and b, unë në portat logjike kam vënë me të kuqe, ndërkohë që input janë me blu. Dakor? Dhe do të shikojmë që not a and b është e saktë, sepse në fillim klapat pra kanë përparësi dhe në fillim do të bëhet veprimi logjik i portës and, që do thotë a dhe b-ja, pra a and b, pra të dy inputet do të vinë këtu dhe më pas do të rezultatet që do të dalë do të komplementohet në output. Pra f-ja më pas do të jetë, e pra do të themi që kjo është saktë. Në rast se ne do të themi që f-ja është e barabartë me not a and b, atëherë këtu çfarë do të bëhet? Do të themi që duke qenë se klapat janë vendosur tek not a-ja, do të themi që kjo do të bëhet kryesor, do të ketë përparësi por duke por shikojmë që porta logjike not është në nivel të dytë. Çfarë do të thonë në nivel të dytë? Që duhet bëhen veprimet njërë në portën logjike end dhe më pas duhet kalojmë tek porta logjike not, që do të thotë që ky rast është i gabuar. Por edhe sikur mos i vinim klapat në këtë rast, po prap do të ishte e gabuar. Pse do të ishte e gabuar? Sepse ne thamë që noti ka porta logjike not ka më shumë përparësi se sa porta logjike end. Dakor, që do thotë do të bëhet e para dhe A-ja do të shkojë tek noti. Pra që do të thotë edhe ky rast nuk është i saktë. Pra për ta përshkruar këtë skem, do të ishte rasti i parë më i saktë. Kalojmë te rasti i dytë. Pra kur kemi notin tani e kemi në nivel të parë. Pra porta logjike not është në nivel të parë. Çfarë do të thotë? Do të thotë që në fillim do negativizojmë A-n, domethënë do ta komplementojmë A-n dhe më pas do të bëhen veprimet A and B. Dakor, dhe po të shikojmë, duke qënë se ne do të shikojmë klapat, në qësën do të kemi klapat e një shprej, atëre ato kanë përparësi kryesore. Dhe po të shikojmë atë që dhe sa po thash më lartë, e përshkruajmë më mjaft mirë tek f-ja, tek rasti i parë, që do të thotë not a and b, pra në fillim ne bëjmë not a dhe më pas
додали, input ji додали këtu, do të bashkohet me bën dhe do t'japi f, f-ja do t'jetë a komplement and b, d'akord? A komplement and b. Pra rast i parë, por edhe në qoftë se nuk do t'i vinin pllapat, po prap not a and b do t'ishte e saktë sepse përparësia do t'jetë gjithmonë tek porta logjike not në fillim dhe më pas do të bëhet veprimi ndërmjet as dhe b, s'a? D'akord? Dhe rastin e tretë, nëse ne do të kemi not a and not b, po prap këtu nuk është e rëndësishme sepse duke qenë se nuk ka rëndësi se cila komplementohet e para, a-ja apo b-ja, duke qenë se janë në një nivel, çfarë do të thonë që është e rëndësishme, nuk ka rëndësi pra kush janë në të njëjtin nivel porta logjike. Tek më pas do të kalojmë tek endi, pra niveli i dytë është porta logjike end. Niveli i parë janë pikërisht këto dy porta logjike not, për cilat nuk ka rëndësi shumë se kush bëhet e para. Prandaj do të themi që kjo është e saktë. Kurse kur kemi not A e not B në klava, po prapë është e njëjta gjë, sepse po prapë përparësia pra është më te më është më e madhe te klava, kështu që është e njëjta gjë, not A e not B. Dhe po të kemi not B dhe në end not A, do të jetë po prapë e njëjta gjë, po të shikojmë këtu, sepse thamë edhe një herë nuk ka rëndësi se kush bëhet e para nga A-ja dhe B-ja, ato të dyja do të vinë po prapë në një nivel kur tiem përpara portës logjike end, pra do të futen si inpute. Kështu që pa rëndësi ka kush negativ, kush komplementohet e para, a B-ja apo A-ja, dakor? Dhe po e njëjtën gjë po të kemi not B and not A, duke qenë se noti ka përparësi, kështu që e njëjta gjë do të jetë pra. Do të bëhet e para, nuk ka rëndësi pra, nëse bëhet do të thënë njëta gjë me pjesën më lartë, me pjesën më të dy të dy rastet, themi që noti pra ka përparësi. Kalojmë te rasti i katërt, po të kemi kur kemi një skem OR, dhe një portë logjike, pra një portë logjike OR dhe një portë logjike NOT. Por do të shikojmë që porta logjike OR është në nivel të parë. Çfarë do të thënë nivel të parë, që do të mbarojmë një punë me OR-in dhe më pas rezultatet që do dalin do ta komplementojmë te NOT-i, dakord? Pra nëse ne duam të vendosim orin përpara portës logjike or përpara portës logjike not, çfarë duhet bëjmë? Duhet vendosim patjetër klapa, sepse porta logjike or është pas portës logjike not në përparësi. Kështu që në këtë rast këtu kemi not A or B, A pra ori është vendosur në klapa, që do të thotë A or B në klapa, që do të thotë ori ka marrë një përparësi më të madhe se sa noti, duke qenë se klapat kanë përparësi kryesore. Pra ky rast është okay. Nëse ne do të vendosnim not A or B, pra në këtë rast do të vendosim klapat tek not A-ja, sigurisht që kjo do të kishte përparësi, por duke qenë se porta logjike not është në nivel të dytë, do të mbarojmë punë një herë me portën logjike or, kjo i bie jetë e gabuar. Gjithashtu edhe nëse nuk do të vendosnim klapa fare, atëherë nëse nuk do të vendosnim klapa fare, ne do të bazoheshim tek përparësia, do të shikojmë që ori është pas notit, kështu që do të bëjë e njëjta gjë me rastin më sipër, që do të thotë nëse not A-ja do të bëjë para, atëherë ne sigurisht që na duhet bëhen të dy inputet, na duhet të mbarojmë punën me skemën me portën logjike OR për të kaluar tek porta logjike NOT, dakor? Kështu që edhe kjo është e gabuar. Rasti tjetër, një rast tjetër është në rastin që do të kemi pra vetëm një input të skemës OR duhet ta komplementojmë dhe më pas ta vendot të hyjë si input i në skemën OR. Atëherë këtu do të themi që porta logjike NOT është në nivel të parë, që do të thotë do mbarojmë punë një herë me komplementimin e AS, dhe më pas do të bëjmë veprimet tek skema OR. Që do të thotë këtu në rast se si të vendosim klapat, si mos i vendosim klapat, gjithmonë porta logjike NOT është përpara portës logjike OR në përparësi, kështu që këto dy rastet janë të sakta. Kalojmë te rasti tjetër, kur do të kemi dy porta logjike NOT, pra si nivel të parë, dhe kemi dhe portën logjike OR. Të gjitha këto raste, pra, do të shikojmë që NOT-i si përparësi do të jetë është më përpara se sa OR-i, duke pas parasysh pikërisht këtu, përparësit, dhe do të shikojmë që si do që ta vendosim, pra NOT A or NOT B, dakord, nuk ka rëndësi pra se kush komplementohet e para, A-ja apo B-ja, kështu që këtu jemi sakt. Dhe këtu në qësë do të vendosim klapa po prap not A or not B, po prap ne kemi vendosur tek noti që do të thotë jemi ok. Dhe tek rasti i tretë ku kemi not B or not A, po prap është e njëta gjë, që do të thotë nuk ka rëndësi pra kush e bëhet e para, B-ja apo A-ja, jemi gjithmonë në nivelin e parë që do të thotë në porta logjike not, nuk kemi kaluar tek porta logjike OR. Dhe në qoftë se nuk do të vendosim më klapa, po prapë do të jetë e njëjta gjë. Pse do të jetë e njëjta gjë? E tham, sepse porta logjike NOT ka përparësi ndaj portës logjike OR. Okej, kalojmë tek rastet, rasti tjetër, po te rastin
i shtat, dakord, tu kemi tre input tashmë, dakord, sigurisht kemi dy skema, skema logjike AND dhe skemën porta logjike OR. Duke u nisur nga ne shikojmë që porta logjike AND është në nivel të parë, çka do thotë që do mbarojmë punë një herë me bën dhe cën, do futen një bëja dhe cëja, pra që janë të dy inputet, do futen tek porta logjike AND dhe më pas, rezultati që do të dalë do të bashkohet me AND për të futur tek porta logjike OR. Pra që do të thotë, por duke u nisur nga përparësia, AND-i është përpara, po të shikojmë porta logjike AND është përpara porta logjike OR. Pra, në rast se do të kemi rastin e parë, F-ja është e barabartë me A OR B AND C. Dakor, B-ja AND C e kemi vendosur në tllapa. Jemi OK, pra përparësia ka niveli i parë, pra do të thotë porta logjike AND, që është niveli i parë. Atëherë do të themi që B-ja AND C-ja do të bëhet si fitim dhe më pas ajo që do të dalë do të bëhet OR A, OR A dhe rezultati do të dalë. Pra jemi OK. Por edhe nëse nuk i vendosim pllapat, por prap do të jetë e njëjta gjë sepse AND-i ka përparësi ndaj OR-it. Pra në fillim do të bëhet B AND C dhe më pas rezultati që do të dalë do të jetë OR A. Pra do të jemi po prap tek e njëjta skemë. Dhe nëse ne do ta kemi B AND C OR A, pra në tllapa, do të jetë po prap e njëjta gjë, pra do të bëhet B AND C në fillim, dhe më pas OR A. Por edhe po ta kemi B AND C OR A pa klapa, do të jetë po prapë njëjta gjë sepse AND-i ka përparësi ndaj OR-it. Pra tek të katra rastet mund ta shkruajmë këtë skemë mund ta përfaqësojmë fare mirë të katra këto barazime. Rasti tjetër, rasti 8, ha, për shembull nëse ne do të kemi këtu tani kemi skemën portën logjike OR e kemi si nivel të parë dhe portën logjike AND si nivel të dytë. Dakor? Pra në rast se ne do të kemi A AND B OR C, B OR C do ta kemi patjetër klapa. Pse do ta kemi patjetër klapa? Do ta kemi patjetër klapa për t'i dhënë përparësi ORit tashmë. Pra nëpërmjet klapave ne japim përparësi ORit, sepse ne pam nga skema që skemë porta logjike OR është në nivel të parë. Çfarë do të thonë në nivel të parë? Do të thonë që duhet të mbarojmë veprimet një herë me portën logjike OR, që do të thotë B OR C dhe rezultati që do të dalë këtu do të bëhet AND A dhe do të dalë përgjigja F. Kështu që është e nevojshme patjetër që tek porta logjike OR ne të vendosim klapat. Gjithashtu do të kemi, po të kemi B OR C AND A, do të jetë e njëjta gjë, pra B OR C, pra do të bëjmë veprimet e skemës OR dhe më pas do të kalojmë tek A-ja. Kemi rastin e 9, i cili kemi në nivel të parë kemi dy porta logjike AND, pra dhe në nivel të dytë kemi portën logjike OR. Pra nëse do të kemi që e para një do të mbarojmë punë me dy porta logjike AND, pra që do të kemi A AND B dhe C AND A dhe më pas të dyja do të kalojnë në OR, dhe po të kemi që A AND B, duke qenë se po të kemi, po të shikojmë klapa, pra gjithmonë kemi përparësinë e klapave, dhe do të shikojmë që A AND B këtu, është në klapa, OR C AND A, C AND D është në klapa, pra do të bëjmë veprimet një herë. Do të kaloj, pra do të dalë një rezultat këtu, A AND B ose A pik B, dhe këtu C pik D dhe të dyja këtu do të bëhen me ORin, pra me do të futen tek skema OR. Por edhe po mos i vendosim klapa, do të jetë e njëjta gjë. Pse do të jetë e njëjta gjë? Sepse AND-i ka përparësi ndaj ORit, kështu që do të bëhet A AND B në fillim, më pas C AND D dhe më pas ajo që do të dalë do të bëhet me OR. Pra të dy inputet që do të dalin do të bëhet do të futen tek skema logjike OR. Shikojmë rastin e fundit, që është po prap foja kemi në nivel të parë dy porta AND dhe në nivel të dytë skemë porta logjike OR. Që do thotë A AND B OR A AND C, e njëjta gjë dhe këtu. Dhe po prap A AND B OR A AND C, pra duhet vendosur, kemi vendosur në klapa, pra të dy rastet janë OK. Pra klapat edhe mundem mos të përdorim. Pse mundem mos të përdorim? Sepse AND-i ka përparësi ndaj ORit, ka përparësi ndaj ORit. Megjithatë, të treja këto portat logjike, sigurisht kanë dhe në varësi të si thon drejtimeve në shkencat kompjuterike, kanë dhe simbole të ndryshme, për shembull në rastin e simbolet më të përdora në shkencat kompjuterike, pra në drejtime të ndryshme të shkencave kompjuterike, pikërisht ne mund të shikojmë që porta logjike NOT mund përdoret pikërisht me këtë në këtë simbol, porta logjike AND pikërisht me këtë me vën me kokë poshtë, dhe porta logjike OR me simbolin nëse mund ta themi si V. Dakor? Pra, nëse ne në literaturën ndryshme porta logjike NOT e shikojmë me simbole të ndryshme në varësi të drejtimeve të ndryshme, nëse drejtimi do të jetë
pak më tepër matematikor, do të kemi simbole të tjera për këto porta logjike, dhe nëse do të kemi, nëse ndërtimi do të jetë disi më në kompjuter, në shkencat kompjuterike, pra do të kemi simbole të tjera. Gjithsesi, ne po të shikojmë këtu për shkakun si do të shprehej kjo not A and B, do të ishte pikërisht kështu, pra me simbolin këtu dhe A and B në klava. Pse në klava? Sepse përparësi do t'i japim njëherë A and B, sa duke u nisur nga, pra në fillim do të bëjë skema, do të bëjë A and B, ja, pra skema e endit. Pra A e bën dy inpute që do të futen tek endi dhe më pas do të negativizohen. Pra ishte nga rasti i parë i slajdit pak më parë, kemi marrë disa thjesht barazime për të parë se si do të përdoren këto simbolet e, do të thonë, nëse mund t'i quajmë të reja për leksionin ton. Dakor? Pra po të shikojmë A and B or C do të ishte në këtë formë, A and B or C, dhe po të kemi A and B or A and C do të kishim pikërisht A and B në këtë formë, or A and C. Në rast se do të kishim not A or not B, do të ishte pikërisht shumë not A or not B. Pra besoj se edhe këtu nuk ka një gjë të vështirë. Por tu pra është e rëndësishme që ne duhet përgatitemi që pikërisht këto porta logjike mund t'i shikojmë edhe me simbole tjera, ha? Në varësi të drejtimeve që ne po studiojmë. Do të shikojmë pak do të kalim tani tek portat universale, që janë portat logjike universale, dhe quhen universale sepse nëpërmjet këtyre portave logjike ne mund të krijojmë çdo port tjetër logjike. Çfarë do të thonë mund të krijojmë çdo port tjetër logjike? Do të thotë që nëse Endi kishte tabelën e vërtetësisë, të vet, që do të thotë funksioni f kishte si ishte 001 001, pra 301-ish, dhe thamë që endi do të bëjë 1-ish gjithmonë kur inputet do të ishin 1-ish, dakor? Pra kur të dy inputet do të ishin high, atëherë output-i do të ishte high. Të gjitha rastet e tjera do të ishte 0. Pikërisht në këtë rezultat të tabelës vërtetësisë së endit mund ta realizojmë edhe me portën duke zbatuar portat logjike NAND ose NOR në dy raste. Pra mund ta arrijmë këtë rezultat duke përdorur vetëm NAND ose vetëm portën logjike NOR, pra pa përdorur fare portën logjike AND, ne mund të arrijmë të njëjtin rezultat që porta logjike AND kishte në tabelën e vërtetësisë. Pra duke përdorur portat logjike NAND ose NOR, dakor? Pra do ta shikojmë pak më poshtë, thjesht ishte një hyrje. Duke qenë që këto porta pra janë shumë të rëndësishme, dhe sigurisht mund të ketë dhe kombinim të ndryshëm portas logjike NAND për të krijuar portë logjike AND ose OR ose NOT ose OR, por ne kemi marrë rastet pra kur e kemi bërë me sa më pak porta NAND, pra e kemi nxjerr, gjithmonë kemi parë numrin më të ulët të portave logjike universale për të arritur një rezultat. Kjo është e gjitha. Dakor? Pra po të shikojmë, kemi dy porta logjike tek porta logjike universale janë NAND dhe NOR. Shikojmë portën e parë, pra portën logjike NAND. Po të shikojmë edhe këtu do të shikojmë që do të kemi simbolin logjik të saj, i cili është NAND, çfarë do të thonë NOT plus AND. NOT pra bashkimi i dy portave logjike NOT bazike, NOT dhe AND do t'i japin NAND. Dakor? Pra po të shikojmë përgjigjen, po të shikojmë tabelën e vërtetësisë. Nëse endi e ishte 0001, ky do të jetë not endi, pra e kundërta e endit, e portës logjike end, që do të thotë do të jemi 1110. Pra nëse endi ishte që kur të dy inputet janë 1-sha, rezultati do të ishte output do të ishte 1, do të ishte high. Ktu do të kemi që në rast se të dy inputet janë high, do të kemi output do të jetë low, pra do të jetë 0. Dakor, vetëm në rastet e tjera do të jetë 1-ish. Në rregull? Porta logjike, pra edhe këtu po të shikojmë mund të kemi dy ose më shumë inpute brenda një skeme, që do thotë do thotë mund të kemi 2, 3, 4, ëh. Ne këtu kemi marrë vetëm rastin kur kemi dy inpute, që do thotë 2 herë 2 do të kemi 4 kombinime, ëh. Nëse do të kemi 3, do të kemi 2 fuqi 3, 8 kombinime, nëse do të kemi 4 inpute, do të kemi 2 fuqi 4, 16 kombinime. Dakor?
Dhe po të shikojmë pra end plus not gate, pra po të shikojmë simbolin logjik të endit dhe simbolin logjik të notit, të portës logjik e not, do t'i bashkojmë të dyja, ha, ja ku kemi një bashkim kështu, sa më, do të them, kemi bashkuar, realisht pra siç kemi këtu, ha, kemi bashkuar dhe do të shikojmë që përgjithë do të jetë a and b komplement me vizë lart. Pra, një formë më e thjeshtuar e kësaj, që do të shikohet edhe më pas në gjitha, do të jetë pikërisht porta end me një rreth këtu, që do të thotë kjo është NAND gate. Pra, kjo është simboli logjik i portës NAND. Dakor? Ku rezultati i cili do të jetë komplementi i endit. Pra, që do të jetë foja nëse endi ishte A or B, ja ku i kemi këtu, foja këtu te NAND do të jetë A end B komplement. Rregull A end B komplement. Po të shikojmë pra simbolin logjik ku kemi dy inpute, do të kemi pikërisht këtë tabelë vërtetësie, do të shikojmë diagramën e kohës për këtë tabelë vërtetësie të portës logjike NAND, portës logjike universale NAND, dakor? Dhe do të kemi po sigurisht A-ja dhe B-ja vazhdon të jetë, pra A-ja shkon në 0 0 1 1, do të shikojmë që është low low high high, dhe më pas në fund do të kemi 0 1 0 1. Pra e kemi low, high, low, high, që do të thotë, dhe më pas do të shikojmë përgjigjet, do të shikojmë duke u nisur nga tabela vërtetësie, do të kemi 0, 0, do të jetë 1, high, 0, 1, do të jetë 1, high, dhe 1, 0, do të jetë 1, high, dhe e fundi do të jetë 1, 1, do të jetë low, pra do të jetë 0. Sigurisht kemi në tabelën e vërtetësisë kur kemi tre inpute që do të thotë pikërisht A, and B, and C, komplementa, e gjitha pra do të jetë e kundërta pra ja. Rezultati do dali A, N, B, N, C, komplement. Dhe do të shikojmë që do të kemi 2 në fuqi 3, do të kemi 8 variante. Pra, të gjithë variantet do të jenë njësha përveç rastit kur inputet janë, të tre inputet janë high ose njësha dhe rezultati do të jetë low. Gjithmonë tek porta logjike NAND. Pra, do të kemi pikërisht këtë rezultat. Pra, do të jetë rezultati në tabelën e vërtetësisë do të jetë e kundërta e endit. Rregull? Po të shikojmë disa veti të portës logjike NAND, do të shikojmë që A and 0 komplement do të japi 1, po të shikojmë tabelën e vërtetësisë, ja ku kemi. Pra në rast se 0 do të jetë B, pra ja ku jemi këtu, ha. Do të japi 1, pra tek në dy rastet jep 1, pra A është A-ja do të marrë vlerën 1 0 1 1, kurse B-ja do të jetë gjithmonë 0 dhe rezultati do të jetë 1. Kalojmë te rasti i dytë kur A-ja end 1 komplement, është do të jetë e barabartë me A komplement, me A komplement që do të thotë në rast se do të kemi pra A-ja do të ketë dy vlera 0 dhe 1 këtu, shikoni ngjyrën e tabelës, dhe B-ja do të jetë 1. Dhe rezultati do të dali 1, që do të jetë e kundërta e A-s. Pra nëse A-ja ishte 0 këtu, rezultati doli 1. Dhe këtu në rast se A-ja është 1, pra 1 NAND 1 do të jetë 0, pra do të jetë e kundërta e as. Prandaj themi që A NAND 1 komplement, do të jetë A komplement. Dakor? Përgjithë do të jetë A komplement. Dhe rasti i tretë, po ta shikojmë kur A-ja është me veten e vet, që do të thotë A kjo mund të themi A and A komplement ose mund të themi A NAND A. Dakor? A NAND A. Po të shikojmë pra kur A-ja është 0 dhe 1 dhe po pra B-ja do të jetë saç është A-ja, do të jetë kur në rastin kur A-ja është 0 do të jetë B-ja 0 dhe rezultati do dalë 1 dhe kur A-ja është 1 do dali B-ja do të jetë saç është A-ja do të jetë 1 dhe rezultati do dali 0, pra do të jetë komplementi i as. Dhe këtu ë, në rregull. Kurse rasti i katërt është kur A-ja është pra të dy janë dy inpute ku është A-ja dhe komplementi i as, edhe rezultati do të jetë sigurisht po të shikojmë këtu 0 A-ja pra dhe A-ja do të jetë 0 dhe B-ja do të jetë komplementi i as, do të jetë 1 dhe në rastin tjetër kur A-ja është 1 dhe B-ja është komplementi i as është 0, rezultati do të jetë 1. Pra të dy rastet do të jetë 1. Dakor? Kalojmë tek pikërisht tek zbatimi i tabelës vërtetësisë në realitet, sepse ne këto skena mund t'i bëjmë fare thjesht nëse ne do të kemi një bateri, dy çelca e me radhë, e mund t'i zbatojmë fare thjesht në realitet. Në rast se të dy inputet do të jenë off, pra do të shikojmë që të dy çelca do të jenë të mbyllur, pra dhe A-ja dhe B-ja do të jenë të mbyllur, atëherë rryma do të shkojë dhe do ndezi dritën, sepse pavarësisht nëse A-ja është mbyllur, nëse është e hapur ose jo,
Ryma do të kaloj dhe do të shkoj të ndezi dritën dhe më pas sigurisht do të kaloj në minusa. Rasti i dytë, pra kur kemi anë kemi të fikur dhe shikojmë tabelën e vërtetësisë. Rasti i dytë, kur a-ja është off, pra është 0 dhe b-ja është 1, është on. Në këtë rast po të shikojmë pra po prapë ryma do të kaloj, do të shkojë dhe do të ndizet drita. Pra do të jetë përgjithë do të jetë 1-sh, përgjithë do të jetë 1-sh tek porta nand. E shikojmë porta logjike nand. Shikojmë rastin e tretë kur a-ja është on dhe b-ja është off. Në këtë rast po të shikojmë do të kemi që a-ja është on, a shkon dhe edhe bëja është e mbyllur. Atëherë çfarë do të thotë? Do të thotë që ryma do të vazhdojë këtej dhe do të kalojë dhe drita do të ndizet, dhe më pas sigurisht do të shkarkohet në minus. Më pas sigurisht kemi rastin e katërt, a ka rasti i katërt kur të dyja janë të ndezura, atëherë çfarë do të bëj? Ryma do të kalojë këtu, a dhe do të shkojë drejt minusit, ndërkohë që drita do të jetë dhe nuk do të shkojë prapë, nuk do të ndizet. Pra do të kemi kur të dyja çezat janë të ndezur, atëherë përgjigjja do të jetë 0. Kalojmë tek porta tjetër logjike universale NOR gate, e cila sigurisht edhe këtu nuk ka asnjë gjë, është janë të dy porta bazike, porta logjike bazike të bashkuara me njëra tjetrën që janë NOT plus OR. Pra që do të thotë nëse tabela e vërtetësisë të ORit ishte ajo që ne pam, e NOR-i do të jetë e kundërta e saj tek outputi. Dakor, pra të gjitha rastet, pra po të shikojmë këtu, ja ku kemi, se si u krijua porta NOR, është nga porta OR plus portën NOT, po t'i bashkojmë bashk. Do të shikojmë që do të kemi pikërisht këtë, pra rezultati i portës OR do të ishte A OR B, e po ta komplementojmë, do të jetë A OR B komplement. Dakor? Dhe kjo do të jetë NOR-i. Pra po ta shikojmë më një version më të shkurtër do të ishte pikërisht kështu, pra OR gate-i me këtë rrethin do të ishte NOR-i. Pra foja është e barabartë me A OR B komplement. Kemi edhe simbolin logjik për këtë që sapo thamë, që doli këtu, mund të kemi sigurisht edhe kjo portë logjike mund të kemi dy ose më shumë inpute brenda një skeme, dakor? Pra që do të thotë po shikojmë tabelën e vërtetësisë, tabela e vërtetësisë tek ORI ishte pra bëj 0 kur të dy inputet ishin 0, kurse tek NOR-i bëhet 1 kur të dy inputet janë 0 dhe më pas të gjitha të tjera, pra output do të jetë të gjitha variantet e tjera output do të jetë 0. Po prapë diagrama e kohës është e njëjta gjë me atë që ne kemi folën pak më parë, pra A-ja vazhdon të jetë 0 0 1 1 ja, si input dhe B-ja do të jetë 0 1 0 1 dhe do të shikojmë që rezultati do të jetë tashmë ndryshe për portën logjike NOR që do të jetë 0 0, pra do të jetë high 1 dhe më pas për gjitha rastet e tjera do të jetë 0. Gjithashtu kemi rastin kur kemi tre inpute, ë, që do të jetë F-ja do të jetë A or A NOR B NOR C, dakor? Dhe do të rezultati do të jetë i tillë, pra do të kemi 2 në fuqi 3 do të jetë 8 kombinime, ë, kur më njësh do të jetë vetëm rasti i parë kur të tre inputet janë 0 dhe më pas përgjigjja e output do të jetë gjitha do të jenë në 0 në të gjitha rastet. Shikojmë rastin në disa veti të portës logjike NOR. Po të shikojmë, pra kur a-ja është me 0, do të shikojmë tabelën e vërtetësisë se do dali, a plus 0 do të jetë a komplement, pra do që do të thotë, në që se a-ja është 0 me bën 0, bëja i do të ishte 0, a 0, nor 0 do të jetë 1, pra e kundër të a-jas, dhe kur a-ja është 1, nor 0 do të jetë 0, pra e kundër të a-jas, që do të jetë komplimenti, do të dali komplimenti a-jas, rasti i parë. Rasti i dytë është kur kemi me 1, pra a-ja është njëri input dhe tjetëri është 1, pra b-ja në këtë rast është 1. Shikojmë rastet këtu me ngjyrën përkatëse, themi që a nor 1 do t'i japi 0 dhe a nor 1 do t'i japi poprap 0. Pra kur a-ja është 0 dhe kur a-ja është 1, përgjigjja do të jetë poprap 0. Prandaj themi që rezultati do të dalë 0. Marrim rastin e tretë kur themi a plus a, pra a-ja me veten e saj futen si dy inpute tek skema e NOR-it, e portës logjike NOR, dhe do të shikojmë që do të dalë A komplement, pra do të themi që kur A-ja është 0, B-ja kur A-ja është 0 me veten e vet, pra B-ja do të jetë saqë është A-ja që është 0, atë rezultati do të dalë 1, dhe kur A-ja është 1 dhe B-ja sigurisht do të jetë po prapë saqë është A-ja, sepse po futet vet A-ja me veten e vet, dhe i bie që të jetë 0, pra të jetë komplementi i A-s. Dakor? Dhe
Në rastin e do të kemi A komplementin e As, atëherë do të jetë pikërisht ky, do të rezultati do të jetë 0 për të dy rastet, ëh. Pra do të jetë që do të thotë, do të jetë dhe pse A-ja është 0 apo 1, ëh, rezultati do të jetë 0. Pra rezultati do të jetë 0. Besoj se edhe këtu jemi të qartë. Kalojmë tek skema tani logjike të disa skemave për të parë se si rastet, gjitha rastet e tabelës së vërtetësisë portës logjike NOR. Pra rasti i parë është kur të dy A-ja dhe B-ja, pra dy çelësa A dhe B janë të fikura, atëherë do të shikojmë që rryma do të kalojë. Vetëm në këtë rast, pra rryma do të kalojë tek porta logjike NOR, kur të dy çelësat A dhe B do të jenë të fikur. Pra do të kalojë dhe do ndizet drita, pra që do të thotë kur të dy janë të fikur, drita është ndezur, pra njësh. Në rastin e dytë është kur A-ja është e figur dhe B-ja është ndezur, atëherë shikojmë se si do të kalojë, do të shkojë pa u ndezur drita. Rryma do të kalojë pra pa u ndezur drita, që do të thotë kemi 0 dhe 1, të japim përgjigjen do të jetë 0. Dhe rasti tjetër, rasti i tretë është kur të dy çelësat janë në çelësi A është on dhe çelësi B është i figur, atëherë po prapë e njëjta gjë do të kalojë këtu, dhe do të japi përgjigjen 0, pra drita do të jetë e figur. Gjithashtu dhe në rastin e katërt, kur të dy janë të ndezur, atëherë po prapë do të kalojë këtu dhe nuk do të ndezi dritën. Pra, besoj se jemi të qartë në të gjitha rastet, kombinimet që kanë të katra rastet, pra rasti i parë, rasti i dytë, rasti i tretë e me radhë. Kalojmë tani tek e shikojmë pak që do të kalojmë si fillim do të kalojmë te portat ekskluzive, XOR dhe XNOR gate dhe më pas kur të marrim dhe këto dy porta, më pas do të kalojmë, do të shikojmë rastet kur nëpërmjet portës universale NAND, logjike NAND, ne mund të krijojmë çdo portë tjetër, ëh, por për sa kohë ne nuk kemi marrë dy porta logjike ekskluzive, XOR dhe XNOR, nuk mund ta bëjmë këtë, ëh, prandaj marrim dhe këto dy porta dhe më pas do të themi përsëri tek portat logjike universale për të parë rastet kur ne mund të krijojmë portat bazike nëpërmjet portës logjike NAND universale dhe gjithashtu dhe NOR-it, ëh. Pra, dakord, atëherë kalojmë tek portat logjike si fillim te XOR gate-i. Po të shikojmë XOR gate-i, tash ndryshe nga portat logjike universale dhe portat logjike bazike, te portat logjike ekskluzive, brenda një skeme ne nuk mund të përdorim më shumë se dy inpute, pra brenda një skeme. Nëse ne duam të kalojmë në tre inpute, atëherë çfarë do bëjmë? Do të kemi një kombinim të dy skemave ose më tepër, në varësi nëse do të kemi 4 inpute, do të kemi kombinim të dy skemave. Nëse ne do të kemi 5 inpute, do të kemi kombinim të tre skemave, e me radhë. Pra nuk është në janë ja pra këto porta logjike janë të dizenjuara për të pasur dy inpute dhe sigurisht një output, outputi gjithmonë është 1. Po si çfarë do ndodh nëse ne do të kemi 3 ose 4 inpute? Pikërisht atë që unë sapo thashë. Do të kemi kombinim të dy skemave ose më tepër në varësi të inputeve që do të futen te kjo skem. Megjithatë, përpara se të shkojmë tek disa veçoritë e XOR gate-it, të portës logjike XOR, ne e para njëherë do të themi që kjo në disa literatura është XOR, mund ta shikojmë dhe XOR bashkë, ja siç mund ta kemi përmend pak më pas. Do ta shikojmë, mund ta shikojmë dhe exclusive OR, pra në literatura ndryshme shkurtimet janë të ndryshme. Porta logjike ekskluzive. Dakor, do të shikojmë që simboli logjik i saj është pikërisht këtu. Pra do të themi që kemi F-ja është e barabartë me A plus në rreth B. Pra këtu do të themi XOR B A XOR B A, që po ta shikojmë, ne do ta vërtetojmë tek slajdi pak më pas. Do të shikojmë që A and B komplement plus A komplement and B do të japi të njëjtin rezultat që në tabelën e vërtetësisë, pra siç është A XOR B-ja. Pra po ta shikojmë, do ta vërtetojmë pak më pas. Pra mund të themi që është A XOR B ose rezultati mund të jetë i njëjtë me A and B, është i njëjtë me A and B komplement or A komplement and B. Shikojmë tabelën e vërtetësisë, po të shikojmë pak tabelën e vërtetësisë, pra do të kemi që kur kemi që output-i do të jetë 1 dhe kur do të jetë 0. Pra nëse ne do të kemi numër tek nishash si në inpute, atëherë XOR do të jetë përgjigja e XOR do të jetë 1.
Dakor, pra që do të thotë nëse ne këtu do të kemi njësh, pra është numër tek, atëherë kemi një, edhe këtu është numër tek, këtë rast i tretë kemi përprap një, kurse kur kemi dy çifta, për shkakun kemi çift numër njëshash, atëherë do të kemi rezultati këtu do të jetë 0. Po kur kemi 0 0, sa është numri i njëshave? Është çift apo tek? Sigurisht që është çift, sepse prandaj do të kemi 0. Pra vetëm kur kemi numër tek inputet, qofshin këto kur kemi 2 inputet, 3 inputet, 4 inputet, nuk ka rëndësi, numri i njëshave është tek, atëherë përgjigjja do të jetë 1. Dakor? Po shikojmë rastin kur kemi pra 3 inputet, kur kemi 3 inputet është e nevojshme për të kombinuar dy skema XOR dhe po të shikojmë rezultati do të jetë pra në këtë formë. Dhe po të shikojmë tabelën e vërtetësisë, do të shikojmë që tek rasti i dytë pra kemi një numër tek njëshësh, që do të jetë 1 këtu dhe do të jetë përgjigjja do të jetë 1. Në rastin e tretë po prap do të jetë një numër tek njëshësh, pra përgjigjja do të jetë 1. Këtu kemi numër çift njëshësh, përgjigjja është 0. Më ndiqni me mouse. Këtu do të kemi numër tek njëshësh, përgjigjja do të jetë 1. Numër çift është 0, dhe numër çift po prap është 0 dhe në fund numër tek po prap është 1. Po të shikojmë ku kemi me 4 inpute, pra që do të kemi kombinimin në dy ose më shumë skemave, në këtë rast dy skema për të marrë 4 inputet dhe më pas për të bërë rezultatet e tyre na duhen edhe një skem tjetër XOR. Dhe po të shikojmë, këtu kemi 4 njësha, pra çift është 0. Këtu kemi 4 0 do të thotë prap çift, do të themi 0. Këtu kemi tek numër njëshash, si në input do të jetë 1 e me radhë, pra aty ku kemi tek do të jetë 1, prandaj dhe përgjigja është njëshë gjithmonë kur kemi tek njësh në tek numër njëshash në si inpute, si inpute. Ok, kalojmë tek rasti tani kur ne sapo folëm, më ne tham që për ta vërtetu, pra kjo duhet vërtetu. Pra në rast se themi që a xor b është e barabartë me a and b komplement or a komplement and b, dakord? Atëherë ne duhet ta vërtetojmë këtë. Dhe për ta vërtetuar pikërisht ne kemi rastet pikërisht këtë skemë ku kemi përdorur kemi vendosur, pra e kemi kthyer pra këtë shprehje në skema, në skema. Kemi rastin e parë. Pra kur kemi, po të shikojmë A dhe B-ja, pra A and B komplement. Po të shikojmë A-ja është A, pra do të shkojë tek skema and si input i parë dhe B-ja do të B komplement, që do të thotë B-ja do të jetë me portën logjike notë dhe do të bëhet B komplement. E njëjta gjë dhe A-ja tek skema e dytë këtu. Do të jetë A komplement, do të vi këtu pra, do të shkojë, do të bëhet portën logjike notë, do ta bëj A, do ta bëj në A komplement dhe B-ja do të qëndrojë siç është B. Do të bëjmë të dy veprimet A and B komplement. Pra, duke u nisur nga porta logjike and ne thamë që A and B do të ishte rezultati komplement dhe këtu do ishte A komplement and B. Kemi edhe portën logjike OR, e cila do të jetë A and B komplement plus OR A and A komplement and B. Po të shikojmë, marrim të katra rastet, marrim të katra rastet, për rastin e parë kur kemi, ja ku kemi këtu, këto kemi vendosur pikërisht tabelën end, për të parë veprimet, për të parë veprimet dhe tabelën XOR-in e kemi këtu dhe XOR-i të dalë këtu përgjigja. Pra po të shikojmë rastin e parë. Rasti i parë është kur të dy inputet janë 0. Pra kur A-ja dhe B-ja është 0, po të shikojmë këtu A-ja do të jetë 0, ndërkohë B-ja do të bëhet 1, nga 0 në 1, pra sepse B komplement, dakor? 0 do të bëhet 1. Ndërkohë këtu do të bëhet 0 do të bëhet 1, pra A-ja këtu do të bëhet A komplement, 1 dhe 0 do ngeli 0. Dhe përgjigja si do të jetë? Po të shikojmë 0 dhe 1 tek tabela e endit tash, sepse kjo është porta logjike end. 0 dhe 1 do të japi 0. Pra 0 dhe 1 këtu do të japi 0. Dhe 1 dhe 0 është e njëjta gjë, por pra do të japi 0. Dhe po të shikojmë tek ori, 0 dhe 0, sa do të japi tek porta logjike OR, shikojmë këtu, 0 dhe 0 do dali 0, dali 0. Pra po ta shikojmë te X ori tani, kur kemi te X ori, kur kemi 0 dhe 0 dhe 0, përgjigja do të jetë 0 tek X ori tani. Pra është e njëjta gjë me përgjigjen që doli nga skema jonë. Shikojmë rastin e dytë. Rasti i dytë kur A-ja është 0 dhe B-ja është 1. Shikojmë këtu A-ja është 0 dhe B-ja është 1. Pra A-ja do të kaloj tek skema e parë e endit do të kaloj 0, kurse B-ja do të bëhet nga 1 do të bëhet 0. Kurse tek skema e dytë A-ja do të bëhet nga 0 do të bëhet 1 dhe B-ja do të ngelet po prap 1. Pra shikojmë tani tek endi, sepse kemi portën logjike end këtu, ha.
Shikojmë të endi 0 dhe 0, sa do t'japi? Do t'japi 0, vendosim 0 këtu, dhe 1 dhe 1, sa do t'japi? Do t'japi 1. 1 dhe 0 tek ori, sepse këtu kemi portën logjike or, shkojmë të ori, themi 0 dhe 1, të ori do t'japi, të ori do t'japi 1, pra të ori do t'japi 1, pra rezultatet do t'jetë 1. Po të shikojmë të x ori, që ose nuk do t'a bënim të veprim, do t'ishte, sa do t'ishte 0 dhe 1, do t'ishte 1, d'akord? Rasti i tret, pra jemi ok, të rasti i tret kemi, kur kemi a 1 dhe bën 0, shikojmë a 1 dhe bëja 0, aja tek skema e pare e endit, do t'dali, e portës logike e end, do t'dali 1, kurse të bëja do t'bëhet nga 0, do t'bëhet 1, kurse tek porta logike e dytë e endit, do t'bëhet, nga 1 aja do t'bëhet 0, dhe bëja ngeli nga 0, ngeli po prap 0, dhe do t'kemi, tek porta logjike end, me që kemi end këtu, ku kemi tabelën e vërtetësisë së endit, pra 1 dhe 1 sa do t'japi 1 dhe 0 dhe 0 do t'japi 0. Dakor? Te ori, kalojmë këtu, sa do të jetë 0 dhe 0 te ori do t'japi 0 dhe 1 te ori do t'japi 1, dakor? Ndërkohë po të shikojmë, doli pra përgjigjja 1, po të shikojmë te x ori sa jep 0 dhe 1 dhe 0, 1 dhe 0 do t'japi po prap 1, pra deri këtu jemi ok. Shikojmë në rastin e 4, kur a-ja dhe b-ja është 1, pra a-ja dhe b-ja këtu është 1, a-ja dhe b-ja është 1, dhe vendoset të skema e parë e endit, pra portës logike end, kemi 1, a-ja do të ngellet 1, kurse b-ja do të bëhet nga 1, do të bëhet 0, sepse kemi portën logike not. Kurse të skema logike, të skema e endit e dytë, Nishi do të bëhet aja, pra do të bëhet nga njish do të bëhet 0, për shkak të portës logjike not që kemi këtu, dhe bëja do të ngeli nga 1, do të bëhet prap 1, do të ngeli 1. Do të shikojmë njish dhe 0 dhe 0 dhe 1 tek endi do të jenë 0, pra të dyja këtë do të dalin 0, dhe po të shikojmë të ori tani 0 dhe 0 do të dalin 0. Po të shikojmë të x ori, sa do të jetë x ori? Kur kemi 1 dhe 1, do të kemi po prap 0. Pra po të shikojmë, ne vërtetuam që kjo shprehje a and b komplement plus a komplement and b është e njëjtë me a x or b. Në rregull? Kalojmë tek slajdi tjetër, po të shikojmë disa veti të x orit, po prapë edhe këtu do të bëjmë veprime duke pas parasysh tek a and b komplement plus a komplement or a komplement and b, sepse ne vërtetuam që kjo është e njëjtë për rezultatet që i dalin kësaj kombinimi skemash, and dhe or, është e njëjtë tek tabela e vërtetësisë, është e njëjtë me rezultatet që ka tabela e vërtetësisë së x or gerit, kështu që jemi ok, pra mund të veprojmë. Pra nëse themi që a x or 0, pra ku kemi an kur b-ja është 0, dakord, kur b-ja është 0, atëherë do themi që a and në vend të b do të vendosim 0, në 0 komplement plus or a komplement n 0, po të bëjmë veprimet, do të dalë përgjigja a. Po të shikojmë tabelën e vërtetësisë. Dakor, shikojmë tabelën e vërtetësisë, do të jetë rasti pra kur kemi a do të ishte a-ja do të ishte pra 0 ose 1, kurse b-ja do të ishte gjithmonë 0. Do të dilte përgjigja vlera e a, si do të jetë 0 kur a-ja është 0 dhe 1 kur a-ja është 1. Prandaj themi që a x or 0 është e barabart me a. Rasti dytë kur a x or 1 është e barabart me a komplement, pasi bëjmë veprimet tek formula a n b komplement plus a komplement n b, do të dali a komplement. Por përpara se të bëjmë veprimet, ne mund të shikojmë fare thjesht tabelën e vërtetësisë, pra që do thotë kur a-ja është 0 dhe b-ja është 1, sepse gjithmonë është 1, atëherë do të jetë përgjigja do të jetë 1 që është komplement i 0-s, i a-s. Dhe kur a-ja është 1 dhe b-ja është po prapë është 1, atëherë përgjigja do të jetë 0, që do të thotë është komplementi i 1-shit, që do të thotë i a-s. Prandaj themi që është komplementi i a-s përgjigja. Rasti i tretë është kur a x or a, pra a-ja me veten e vet, sa do të japi 0, kur të dyja pra do të futen si input në x or gate. Atëherë do të marrim përgjigjen që do të jetë 0. Ne nuk po hyjmë këtu, sapo shikojmë direkt tabelën e vërtetësisë, pra që do të thotë a-ja është 0 dhe b-ja është saç është a-ja, 0, atëherë përgjigja do të jetë 0 saç do dali 0. Kurse në rastin që a-ja është 1 dhe b-ja është saç është a-ja, po prap 1, po prap përgjigja del 0. Pra përgjigja do dali 0. Dhe rasti i tretë, kur a x or a komplement është e barabartë me 1, pra është vërtetuar, po shikojmë tabelën e vërtetësisë, pra do të themi që a-ja me b-ja është komplementi a-s, është 1,
kur a-ja është 0 dhe përgjithë do të jetë 1. Dhe kur a-ja është 1, b-ja do të jetë 0, përgjithë do të jetë përprap 1. Pra rastet të dy rastet pra, të as si 0 si 1, përgjithë është 1, kur kemi an me komplementin e as si input në portën logjike XOR. Okay, vazhdojmë tek rastet për të parë disa aplikime të portës logjike XOR. Rasti i parë është kur kemi pra dy çelësat, pra kur të dy çelësat janë të fikur, atëherë do të shikojmë që nuk do të kemi kalim rryme, nuk do të kemi kalim rryme, ose më saktë nuk do të kalojmë tek minusi, pra do të kemi dy çelësa të fikur, atëherë do të shikojmë që përgjigjja do të jetë 0. Në rast se rastin e dytë, pra në rastin e dytë do të kemi çelësin pra A-ja do të jetë off dhe B-ja do të jetë on, atëherë rryma do të vijë këtu, do të ndezë dritën dhe do të shkojë në tek poli minus, pra dhe drita do të ndizet, pra në rast se kemi 0 dhe 1, atëherë do përgjigjja do të jetë 1, do të jetë on. Rasti i tretë, ku kemi çelësin e as, çelësin e parë kemi të ndezur, të ndezur, pra do të shkojmë tek 1-shi, dhe çelësin e dytë kemi off, pra do të shkojmë tek 0. Që do të thotë 1 dhe 0, përgjigjja do të jetë po prap, do të jetë drita do të ndizet, sepse rryma do të kaloj. Dakor, dhe më pas do të shkojë tek poli minus. Në rregull, pra dhe rasti i katërt, kur të dy çelësit janë të ndezur, dakor? Dy çelësit janë të ndezur, atëherë i bie që rryma nuk do të shkojë për të ndezur dritën. Në rregull, pra do të kemi kur të dyja janë on, pra drita, përgjigjja do të jetë off. Ne ta tashmë pam XOR gate-in, tani do të kalojmë te porta e dytë që është XNOR gate-i, që do të thotë edhe këtu e njëjta gjë, sepse ne thamë që tek këto dy portat logjike ekskluzive, si XOR-i dhe XNOR-i, janë të dizenjuara për të pasur jo më shumë se dy inpute, jo më shumë se dy inpute dhe sigurisht gjithmonë do të kemi një input. E njëjta gjë edhe këtu tek XNOR-i, pra do të kemi një kombinim portash nëse ne do të duam të kalojmë nga 2 në 3 inpute e më shumë. Në rregull, por para se të kalojmë tek kjo, ne do të shikojmë pak simbolin logjik të XNOR gate-it, e njëjta gjë edhe këtu, portës logjike XNOR, pra ne mund ta shikojmë të me një X bashkë, pra XNOR, XNOR, mund ta shikojmë exclusive NOR, në të gjitha rastet, pra kemi të bëjmë me të njëjtin portë logjike. Kemi simbolin logjik të saj, e cila do të jetë XNOR-i do të jetë e kundërta e XOR-it. Dakor? Pra në rast se kur themi ne e kundërta e XOR-it, ose gjithmonë kemi në mendje komplementin, komplement, pra nëse atyre do të ishte A XOR B, komplement, dakor? Ja ku e kemi. Dhe sigurisht edhe këtu është vërtetuar që pra mund të jemi A XOR B komplement ose mund të jemi A XNOR B, XNOR B direkt, pra ku simboli i saj do të jetë pikërisht rrethi me këtë pikën mes. Dakor? Pra tek të dy rastet është kemi të bëjmë me XNOR-in, pra këtu shikojmë pak se si e themi, e themi A XOR B komplement, pra A XOR B komplement, ose mund të themi direkt A XNOR B, pra këtu thamë XOR, tu themi XNOR, dakor? Pra A XOR B komplement dhe A XNOR B. Në të dyja rastet pra është e njëjta gjë dhe përgjigja do të jetë, pra mund të themi që përgjigja rezultatet që dalin si output në tabelën e vërtetësisë të XNOR-it janë të njëjta me rezultatet që do dalin nga shpreha A and B or A complement and B complement. Pra po të shikojmë rastet pra kur tani te tabela e vërtetësisë. Shikojmë tabelën e vërtetësisë, kemi kur do të kemi 1 dhe kur do të kemi 0 si output. Do të kemi 1 vetëm nëse do të kemi numër çift 0-sh, atëherë do të kemi 1. Pra në rast se ne do të kemi një numër çift 0-sh, atëherë do të kemi vlerën 1 si output. Në rast se do të kemi numër çift numër tek 0-sh, atëherë do të kemi 0. Edhe këtu numër tek 0-sh do të kemi 0 si output, tu do të kemi numër dy nisha, pra nuk do të kemi 0 fare, pra do të kemi numër çift 0-sh. Atëherë do të kemi vlerën 1. Kemi edhe diagramën e kohës, e cila ne e shpjegojmë duke pasur parasysh tabelën e vërtetësisë, që do të thotë në rast se A-ja është 0011, dhe në rast se B-ja pra do të jetë 0101, pra po të shikojmë të dyja këto 0 dhe 0 nga tabela e vërtetësisë do të japi 1, pra do të jetë high, më pas do të jetë 2 herë low low, dhe më pas do të jetë 1 high. Dakor? Dhe rastin e kur kemi 3 inpute, pra do të kemi kombinimin e më shumë se sa një skeme, kombinimin e dy skemave, pra për të pa kur kemi 3 inpute
kur do vendosim tre inputin në skemën x në orit, pra na duhen dy skema për të marrë inputin e tretë, dhe kur kemi 4 do të na duhen tre skema, 2 për të marrë inputin dhe më pas për të bërë rezultatet e tyre në një skemë tjetër, që është kjo skemë këtu. Pra po të shikojmë dhe se si del a x në orë b, x në orë c, x në orë d, dakord? Dhe po të shikojmë tabelën e vërtetësisë, do të shikojmë që tabela e vërtetësisë, pra kur kemi numër çift zeros, zeros do të kemi 1, që do të thotë në rastin e dytë do të kemi 1, në rastin e tretë do të kemi 1, në rastin e katërt kemi 1 0, do të kemi 0, pra numër tek nuk na hyn punë për të nxjerrë rezultatin 1. Ne këtu do të kemi numër çift zeros, do të dalë 1, numër tek zeros do të dalë 0, numër tek 0, numër çift do të dalë 1. Edhe këtu po prapë njëjta gjë, në rastin ne do të shikojmë numër çift zeros do të dalë 1, dakord? Dhe në rastin do të kemi numër tek zeros këtu do të dalë 0. Besoj se jam i qartë. Vazhdojmë tek për të vërtetuar tani pikërisht shprehjen që ishte a and b komplement, a and b or a komplement and b komplement. Edhe këtu besoj se nuk ka ndonjë gjë, kemi marrë tabelën e endit këtu, dakord? Pse kemi marrë tabelën e endit? Sepse dikush më thotë që jemi te x nori, për çfarë na duhet në tabela e endit këtu? Na duhet pra sepse pikërisht kjo shprehje që ju shikoni këtu a and b or a komplement and b komplement, ka kemi të bëjmë me dy skema, me dy porta logjike end dhe një port logjike or, ja ku janë dy porta logjike end dhe një port logjike or. Pikërisht për shkak të rezultatit të barazimit ne kemi marrë këto skema. Dhe çfarë thamë ne? Rezultati që do të dalë këtu do të jetë i njëjtë me rezultatin që do të ketë x-nori te tabela e vërtetësisë, pra, dakord? Dhe këtë do ta vërtetojmë tani, duke marrë rastet kur a-ja dhe b-ja, rasti i parë, a-ja dhe b-ja është 0 0, ha, do të shikojmë që këtu po prapë ngelet 0 0 sepse të dyja në skemën e parë janë 0 0 dhe në skemën e dytë të dyja do të bëhen 1 1 sepse kemi dy porta logjike në nivel të parë, ha, tek për të invertuar pikërisht inputin a dhe b. E invertuar me bëm 1 dhe 1 dhe të shikojmë tek këtu 0 0 do dalë 0 tek porta logjike end, meqense kjo është një port logjike end, dhe dy nisha do dalin 1. Dakor, dhe po të bëjmë 0 dhe 1 në portën logjike or që e kemi këtu, do të dalin 1. Do të shikojmë që ne në rast se ne do të kishim pra 2 2 0 0, atëherë na doli 1 sipas kësaj skeme këtu, ha. Ndërkohë që tek x nori sa do jetë, do jenë 2 0, do dali po prap 1. Ha. Pra jemi ok, rezultati që është këtu është me të njëjtin njëjtin rezultat që është e tabela e vërtetësisë të x norit, që është 1 kur të dy inputet janë 0. Kur të dy inputet janë a-ja është 1 këtu, a-ja është 0 dhe 1, pra jemi këtu në rastin e dytë, 0 1. Atëherë do të shikojmë që ju tani i bëni veprimet vet, nuk po zgjatem më shumë këtu. Do të shikojmë që përgjithë do të dalë 0. Që do të thotë që x nori kur ka 0 dhe 1, po prapë ka përgjithë 0. Edhe neve këtu përgjithë 0 na doli. Do të shikojmë rastin e tretë kur jemi si input e kemi 1 dhe 0, ha, do të na dali 0, do të na dali 0, duke pas parasysh po të shikojmë këtu edhe këtu 1 0 te x nori po prap del 0. Do të shikojmë rastin e katër kur të dy inputet janë nisha, që do të thotë a-ja dhe b-ja është nish, tek skema jonë do na dali 1, po të shikojmë te x nori dy inputet kur janë nisha do dali 1. Pra, vërtetuam që kjo shprehje është e njëjtë me a x nor b. Dakord? Dhe ne mund të përdorim këtë shprehje për ta pasur më të thjeshtë gjatë skemave logjike. Kemi dhe vetit e x-norit, e porës logjike x-nor, po të shikojmë, kemi rastin që po të shikojmë, pra ne mund të shprejmë dy raste, e thamë dhe njerë, pra a, këtu do të lexojmë a x-nor b, është, kurse të kjo të rastit tjetër, është e barabart me a x-or b komplement. Pra këtu është x-or b komplement, tu është x-nor, dakor, dhe përgjithë do dali a and b, plus a komplement, do në do tjetë njëtë me a komplement e të bë komplement. Pra, po të shikojmë vetit, ha, nuk po zgjatem me këtu, sepse është njëta gjë, do të thotë që a x nor 0 është a komplement, pra do tjetë po të shikojmë ha, nga tabela e vërtetësisë gjithmonë, po dhe nga barazimi këtu, ha, a and b, ha, në vënd të bës do të kemi 0, pra a and 0, dakord, plus a komplement and 0 komplement. Dakord, dhe bëjmë veprimet të dali a komplement. Regull edhe këtu po të kemi a x nor 1,
barabart me A, do të shikojmë që këtu në vënd të B-s, pra A and B, që është këtu, do vendosim A and 1 tani, plus A komplement, or A komplement and 1 komplement. Dhe po të shikojmë veprimin, do të dali A, po të shikojmë me tabelin e vërtetësisë, ha? Kur A-ja është 0 dhe B-ja është gjithmonë 1, do dali 0, pra do dali A, vlera e A, dhe kur A-ja është 1, po pra B-ja është 1, do dali vlera e A, që është 1. Dakord? E njëta gjë, pra AX nor A do të jetë barabart me I, pra kur A-ja me veten e vet futen si dy inputet tek skema e X norit, atëherë do dali përgjigja 1. Që do thotë 0 dhe 0 do të jetë pra A-ja 0 dhe B-ja do të jetë sa ç'është A-ja, është 0, do dali 1. Dakord? Dhe kur A-ja është 1, B-ja është po prapë sa ç'është A-ja është 1, do dali 1. Pra tek të dy rastet del 1, ja ku kemi del 1, dhe te rasti i fundit AX nor komplementi i A-s, pra kur do futen dy inputet tani që është njëri është A-ja dhe tjetri është komplementi i A-s. Ne po të bëjmë veprimet, pra A and komplementi i A-s, a këtu, do të them B-ja është komplementi i A-s plus A komplement and B-ja tu ishte B komplement, do të them edhe A komplement do të kemi A dy komplemente, nuk e di duken, tu janë dy viza këtu, a, dy komplemente, do të bëjmë veprimet dhe do të dali 0. Po shikojmë tabela e vërtetësisë, kur A-ja është 0 dhe B-ja është 1, do të dali 0. Kur B-ja është A-ja është 1 dhe B-ja është 0, pra komplementi i A-s, pra B-ja është komplementi i A-s, 1 dhe 0, atëherë do të dali po prap 0. Pra të dy raste do të dali 0. Dakord? Vazhdojmë. Kemi edhe skemën, pikërisht për skemën e aplikimit të tabelës vërtetësisë, pra për siç pam edhe pak më përpara. Rasti i parë është kur të dy çelësat janë të fikur, dakord? Atëherë kur të dyja janë off, sepse thamë që x nori është e kundërta e x orit, pra si që ishte x ori ishte që këtu ishte on, këtu ishte off, këtu ishte 2 njësha dhe më pas 0, kurse x nori është e kundërta, pra ke njësh, 2, 0, njësha. Pra kur të dy razet janë off, atëre rjuma do të kaloj dhe drita do në dizet, pra përgjithë do të jetë 1, dhe më pas do të shkojnë në polin minus. Rasti i dytë kur të aja është çelësi i dytë është off, çelësi i parë është off dhe çelësi i dytë është on, atëherë rryma do të shkojë këtu von, do të ketë, nuk do të kaloj, atëherë drita nuk do të ndizet dhe do të themi që 0 dhe 1 pra do të jetë 0 në rastin e dytë. Në rastin e tretë, në rastin ky është rasti i tretë, pavarësisht se këtu është dysh dysh, ky është rasti i tretë. Kur është 1, pra çelësi 1 dhe 0, pra që do të thotë a çelësi i parë është i ndezur dhe çelësi i dytë është i fikur, edhe këtu e njëjta gjë do të kemi 0. Ndërkohë që në rastin e katërt, ku kemi dhe të dyja janë të ndezura, pra edhe A-ja dhe B-ja janë të ndezura, atëherë rryma do të kalojë, do të ndezë dritën dhe më pas do të kalojë në polin minus. Dakord, pra do të themi që në rastin e katërt, 1 kur A-ja është 1 dhe B-ja është 1 dhe rezultati do të jetë 1. Vazhdojmë. Tani do të shikojmë disa ushtrime me bazuar në portat ekskluzive. Shikojmë ushtrimin në numër 9, cili është ekuivalenti i portës logjike i skemës të dhënë më poshtë. Po të shikojmë, pra do të kemi këtë lloj skeme, kemi këtë skemë dhe do të gjejmë se cili është ekuivalenti i saj. Pra këtu kemi një XOR gate, një portë logjike XOR dhe një nga inputët në nivel të parë ka një portë logjike NOT. Pra që të thotë në rrasë në formulën të x-ori e kishim a x-or b, që do të thotë a and b komplement plus a komplement and b, or a komplement and b, dakord, pra kemi dy inputet, në këtë rast inputet nuk do t'jenë si që janë a dhe b të pastër, por do t'jetë a and b komplement, që do të thotë në vënd të bës, ku do në vënd të bës, ne do të vendosim b komplement, dhe do të qikojmë se shfarë të nga dali. F-ja është e barabart me, ja ku e kemi, pra a x or b komplement, dhe po do të vendosim pra në vënd të bës, do të vendosim gjithmonë b komplementin. Pra do të kemi a and b dy komplement, sepse një komplement ishte dhe një tjetër b komplement u b dy komplement, do të thotë kjo u b b, or a and b, a komplement and b ja këtu nuk ka komplement, ndërkohë që u b, pra b komplement. Dhe po të shikojmë veprimet, do të kemi a and b, or a komplement and b komplement, që do të themi cili është ky veprim. Pra ky është dolëm tek përkuvizimi i XNOR portës logjike XNOR. Pra përgjigjja do të jetë që kjo është ekuivalente me portën logjike XNOR, cila ishte porta logjike XNOR, pra ky nodi nuk do të jetë këtu, por do të jetë
diku këtu, ëh, tek do të ketë një rreth këtu. Ushtrimi numër 10. Ushtrimi numër 10 në tabelën e dhënë më poshtë, për tre inpute, xor dhe xnor është kanë të njëjtin rezultat. Pra si inpute. Kjo a është e mundur, ëh, është një pyetje. Ne nuk e përmendëm, por e kemi lënë kastile për ta përmendur pikërisht këtu. Pra, për sepse këtu duket më qartë, pra kur kemi tre inpute, XOR gate-i, pra porta ekskluzive XOR dhe porta ekskluzive XNOR kanë të njëjtat rezultate. A është kjo e mundur? Përgjigjja është që po. Si po si ka mundësi sepse në rastin se ne do të kemi çift do të kemi për çift numër inputesh, pra që do të thotë nëse do të kemi 2 4, 6, 8 e më radh, atëherë do të themi që x-ori dhe x-nori do të jenë komplement me njëri tjetrin. Në rast se ne do të kemi numër tek inputesh, që do të jetë 3, 5, 7, 9 e tjerë, x-ori dhe x-nori do të jenë të njëjta. Dakor? Kjo është përgjigja. Dhe kështu që jemi okay, pra është e mundur, sepse këtu kemi numër tek inputesh, ku kemi numër tek inputesh, x-ori dhe x-nori janë të njëjta. Vazhdojmë. Ushtrimi numër 10 në skemën e dhënë më poshtë, duhet gjejmë se sa është foja. Dakor? Çfarë shikojmë këtu? Ne shikojmë që këtu kemi një port në nivelin e parë, kemi një port AND dhe një port NAND. Dakor? Dhe në nivelin e dytë kemi një port XOR dhe më pas në nivelin e katërt po prap kemi një port XOR. Dakor, do të shikojmë nga vetit, pra ne këtu jemi vetit që do të ketë, domethënë do të na ndihmojnë, këtu e kemi zgjidhur, po të shikojmë, pra kemi A, B, C. Do të shikojmë që A do të vi këtu dhe B-ja do të vi në nivelin e parë tek endi, tek porta logjike e endit dhe do dali A and B. Dakor? Kurse tek këtu do të kemi A and B komplement. A and B, dakor? Dhe do të shikojmë në rastin se çfarë kemi tani? Tu kemi te XOR-i, kemi kur dy inpute janë komplementi njëri tjetrit. Pra që do të thotë në rast se një input është 0, tjetri është 1, ja ku kemi A and B komplement. Dakor? Atëherë çfarë shikojmë tabelën kur e XOR-it, ja ku kemi tabelën e vërtetësisë XOR-it dhe shikojmë kur pra rasti i parë është kur kemi komplement të dy inputet, pra janë komplementi njëri tjetrit. Që do të thotë, nëse rast se A-ja do të jetë 0, B-ja do të jetë 1, me qenë se kemi komplement, pra këtë A and B e quajmë si 1, dhe themi që kjo është e barabart me X, kurse kjo është e barabart me X komplement, dakor? Dhe do të shikojmë që në rast se kemi 0 pra inputin e parë, i dy do të jetë 1, përgjigja do të dalë 1, dhe në rast se inputi i parë është 1 dhe 0, përgjigja do të dalë 1, pra që do të thotë, përgjigja në nivelin e dytë, në portën logjike XOR, do të jetë 1, dakor? Sepse të tek të dy rastet, ne kemi nga vetit e XOR-it, në të dy rastet përgjigja është 1. Besoj se jemi të qartë. Tek x-ori tjetër, tek niveli i katërt, tek niveli i katërt, tek niveli i tretë, pak tek niveli i tretë ku kemi portën logjike x-or, kemi një input që është C-ja dhe tjetri është gjithmonë 1. Tek vetit e x-orit ne kemi thënë që A-ja dhe A-ja me 1, pra A x-or 1, do dali A komplement, që do të thotë në këtë rast A-ja është C, dhe kemi dhe njëshin. Do më thëmë, po të shikrim nga tabela, kur nëse A-ja do t'ishte C, C është 0, pra C do të marri 2 vlera, dhe një 0 dhe 1, dhe gjithmonë kjo do t'jetë 1. Pra që do të thotë, në rrasin se C është e barabart me nga tabela e vërtetësisht, do t'jetë 1 është 0, ndërko që inputit tjetër është gjithmonë 1. Pra C është 0, 1, do t'jetë 1, dhe C është 1, 1, do t'jetë 0. Pra që do t'jetë komplementi, përgjigja do t'jetë komplementi i C-s. Dakor, pra përgjigja këtu do të jetë F-ja është e barabartë me komplementin e C-s. Besoj se i dham përgjigjen ushtrimit, pra F-ja do të dalë kjo skemë, do të jetë outputi do të jetë komplementi i C-s. Vazhdojmë tek ushtrimi 12. Pikërisht kemi këtë skemën më poshtë dhe po prapë e njëjta gjë për të gjetur se sa është F-ja. Dakor? Këtu do të shikojmë që kemi një input, që do të një input, domethënë një hyrje, por që ajo do të sigurisht do ndahet në dy, pra do të jetë A-ja me veten e vet tek skema e parë. Dhe më pas rezultati që do të dali me radhë. Pra, e marrim për rastin e parë, kur A-ja është e barabartë me 1. Shikojmë se çfarë skemash kemi ne. Ne kemi një skemën XOR.
x-orë dhe kemi tabelën e vërtetësisë për x-orin. Pra kur a-ja është 1, do të vendoset 1, a-ja me veten e vete, 1 dhe 1, dhe do të shikojmë tek tabela e vërtetësisë 1 dhe 1 do të japi 0, vendosim 0 këtu. Më pas a-ja këtu sigurisht do të vijë, do të vendoset 1, 0 dhe 1 do të japi nga tabela e vërtetësisë 1, ë? Dhe më pas a-ja po prapë këtu vjen 1, 1 dhe 1 do të japi 0. Pra për a baraz me 1, f-ja është e barabartë me 0. Kurse për a baraz me 0, do të futemi tek x-ori, tek porta e parë, në nivelit parë, do të jetë porta logjike x-or do të jetë 0 dhe 0, do të japi 0 dhe 0 do të japi 0. 0 dhe 0 po prapë do të japi 0. 0 dhe 0 do të japi 0. Pra për a baraz me 0, f-ja është e barabartë me 0. Pra për a baraz me 0, f-ja 0 dhe për a baraz me 1, f-ja është prapë 0. Pra në të dy rastet, f-ja është e barabartë me 0. Kalojmë tek ushtrimi numër 13. Këtu tani kemi një x nor. Pra, e njëjti ushtrim, por atje ishte me x or, këtu e kemi me x nor. Pra, do të kemi tashmë tabelën e vërtetësisë për x norin, ë, jo për x orin. Gjithashtu do të shikojmë se sa është f-ja. Pra, në rastin kur a-ja është e barabartë me 1, do të shikojmë që këtu do të vendosin dy nisha, pra në nivelin e parë, porta logjike që ndodhet në nivel të parë, që do të bëhet e para, domethënë, ë, kur themi në nivel të parë, domethënë do të realizohet e para. Pra do thot 1 dhe 1 nga porta logjike e x-norit do të jetë 1, ë. Po prap nishi a-ja do të vi këtu do të jetë 1, pra inputi tjetër do të jetë 1, 1 dhe 1 do të jetë po prap 1. Dhe më pas a-ja po prap këtu vjen 1, 1 dhe 1 do të jetë 1. Pra për a baraz me 1, f-ja është e barabartë me 1. Po për a baraz me 0, për a baraz me 0 do të shikojmë që 0 dhe 0, ë, sa do të japi? Do të japi 1 këtu. Dakor? Për a prap këtu është inputi i dytë është 0. Pra që do të thotë 0 dhe 1 do të japi 0, ë, dhe 0 dhe 0, meqense a-ja është përprap 0, 0 dhe 0 do të japi 1. Pra për a baraz me 1 dhe për a për a baraz me 1 f-ja do të jetë 1 dhe për a baraz me 0 f-ja do të jetë përprap 1. Ushtrimi numër 14 na është dhënë skema më poshtë dhe duhet të gjejmë se sa është f-ja. Po të shikojmë këtu kemi na duhet se sa është f-ja kur kemi 11 XOR gate. Pra që do të shikojmë këtu do të kemi 1 2 3 4 5 dhe kjo f-ja që do të jetë këtu pra është XOR 11. Pra porta logjike e XOR do të jetë në numër 11. Pra nga 3-shi drejt e 11 do të vazhdojmë, ë? Dhe do të shikojmë se cila nga variantet do të jetë. Pra do të jetë varianti i parë është 0, varianti i dytë është 1, varianti i tretë është A dhe varianti i katërt është komplementi i As. Po të marrim ne shikojmë që këtu kemi në porta XOR, pra që do të thotë do të kemi në tabelën e vërtetësisë për XOR-in, ë. Dhe shikojmë që kemi si input do të kemi 1-shin dhe A-n. Pra që do të thotë në momentin që ne do të kemi 1 këtu dhe A. Pra ne thamë që kur A-ja me 1 tek XOR-i sa do të jetë A komplement. Pra ne direkt e vendosim sepse e dim nga vetitë e portës logjike XOR që A dhe 1 do të japi A komplement. Këtu më pas do të vi po prap A-ja dhe A me A komplement, ja kemi nxjerr këtu, ha, pikërisht nga slajdet pak më përpara. A dhe A-ja me A komplement do t'japi 1. Po të shikojmë A dhe A komplement do t'japi 1. 1 dhe A do t'japi prap A komplement. A komplement me A do t'japi prap 1, pra do të shikojmë një përsëritje të portave logjike, që do të thotë tek portat logjike 1, pra tek XOR, tek portat logjike XOR me numër 1, 3, 5, 7, 9 dhe 11 do të jetë A komplement përgjigje, kurse tek portat logjike 2, 5, 2, 4, 6, 8, 10 me radhë, 12 nëse do të kemi më shumë, do të jetë përgjigje do të jetë 1. Dakor? Pra, neve na duhet përgjigje se çfarë përgjigje ne do të kemi kur tek porta logjike me numër 11 XOR, me numër 11 XOR, që do të thotë do të kemi përgjigjen A komplement. Ja ku e kemi. Pra, f-ja është e barabartë me A komplement sepse ky është një numër tek. Dhe po të vim këtu, do të jemi pikërisht tek A komplementi. Besoj se jam i qartë. Nuk po hyjmë te vetit tani, sepse vetit e kemi thënë edhe një herë pse A XOR 1 është A komplement dhe pse A XOR A komplement është e barabartë me 1. Pra përgjigjja do të jetë A komplement. Shikojmë tek ushtrimi numër 15. I njëjti ushtrim tashmë është me XNOR gate. Pra tek do të shikojmë se çfarë përgjigje do të jetë do tjetë pra 0, 1, A ose A komplement tek porta logjike XNOR me numër 11. Pra, po të shikojmë dhe këtu, kur numri
një input është 1 dhe inputi tjetër është a. 1 dhe a nga vetit e x norit, ne thamë që a x nor 1 do t'japi a. Pra po çikojmë 1 a 1 do t'japi a. A x nor a do t'japi 1. Dakor, dhe po çikojmë që po prap përsëritet, pra 1 dhe a do t'japi a edhe më radh. Pra në portat logjike me numër 1, 3, 5, 7, 9, 11 do t'japi a dhe në portat logjike 2, 4, 6, 8, 10, 12 ose më shumë në numër çift do t'japi 1. Neve na duhet përgjigja tek x nori me numër 11, që do thotë do të jetë a. Pra f-ja do të jetë e barabartë me a. Besoj se jam i qartë. Kalojmë tek pjesa e fundit e leksionit, që janë pse portat portat logjike NAND dhe NOR quhen universale. Ne e përmendëm pak në fillim, thamë që quhen universale, sepse nëpërmjet portave logjike NAND ne mund të krijojmë çdo port tjetër logjike, që do të thotë nëpërmjet NAND-it, ne mund të krijojmë mund të krijojmë edhe një herë tabelën e vërtetësisë rezultatit që ka end, porta logjike end, porta logjike or, portën logjike not, portën logjike nor, pra edhe portën logjike nor, mund të krijojmë portën logjike xor dhe portën logjike xnor. Shikojmë tani rastet konkrete, me nëpërmjet portës logjike NAND do të krijojmë not, portën logjike not, end, or, nor, xor dhe xnor. Duke përdorur pra vetëm skemën e portës logjike NAND, dakor? Do të arrijmë të njëjtat rezultate që këto porta kanë tek tabela, tek outputi i në tabelën e tyre të vërtetësisë. Pra, outputet që kanë tek tabela e tyre e vërtetësisë do t'i arrijmë me portën logjike NAND pa përdorur duke përdorur vetëm skemën e portës logjike NAND, pa përdorur skemat e tyre të tjera. Vazhdojmë dhe shikojmë rastin e parë. Pra, se si mund të arrijmë rezultatet e portës logjike NOT bazike duke përdorur NAND-in, po shikojmë që A-ja, nëse në A-ja do të jetë do të futet pra në këtë lloj forme, pra kur A dy inputë, A dhe A do të japi gjithmonë A komplement. Pra do të jetë e njëjtë ky rezultat, kjo skemë do të jetë e njëjtë me skemën logjike të portës logjike NOT bazike që pam në fillim. Pra do të shikojmë që e njëjti rezultat do të dalë, pra A në këtë formë me NAND-in do të jetë A komplement. Në rregull? Vazhdojmë për të krijuar portën logjike AND. Për të krijuar portën logjike AND, ne do të kemi një skemë në nivel të parë, do të kemi skemën, do të kemi një NAND, dakor? Që do të thotë A AND B komplement. Kjo është A NAND B, dakor? Dhe nëse ne do të vendosim një NOT, portën logjike NOT duke përdorur NAND-in, atëherë do të dalë A AND B komplement, komplement që do të jetë A AND B. Dakor? Pra ose mund të lexojmë A NAND B komplement që do të jetë A AND B, dakor? Pra do dalim tek porta logjike AND. Pra nëse ne thamë dy inputet do të vendosim dhe do të jetë kjo është, po ky është A AND B, pra do dalim këtu, është e barabartë me këtë, pikërisht me simbolin logjik të portës logjike AND. Në rastin e do të kemi se si të arrim rezultatet e portës logjike OR duke përdorur NAND-in, atëherë do të kemi pikërisht këtë. Pra dy në nivel të parë do të kemi dy porta logjike NAND, cilat do të nxjerrin pra A në A komplement dhe B në B komplement dhe më pas, nëpërmjet një porte logjike NAND tjetër ne do të kemi A komplement AND B komplement, e gjitha në komplement, që duke përdorur teoremën e De Morganit, që do të thotë për të ndarë komplementin e lartëm, që do të thotë këtu, atëherë themi që A komplement komplement plus B komplement komplement, do të dali A or B. Pra do të dali përgjigja e do të dali ori. Pra ja ku kemi simbolin logjik të portës logjike or, i cili është A or B, që është pra kjo skemë këtu është e barabartë me këtë skemë këtu, po të shikojmë te kjo skemë ne kemi përdorur vetëm portën logjike NAND. E njëjta gjë dhe duke për të përdorur ti portën për të gjetur ose për të arritur në portën logjike NOR, që është porta tjetër universale, duke përdorur NAND-in. Po të shikojmë edhe këtu, do të shikojmë që kemi pra nga A, A-ja do të kalojë në A komplement dhe B-ja në B komplement. Dakor, dhe më pas do të kemi që
Ne themi që rezultati i kësaj pra nuk po bëjmë më tani veprimet si që bëmë këtu, po kemi dalë direkt në rezultatin që A or B, dhe më pas po të përdorim edhe një port tjetër not, duke përdorur nandin, atëherë ne do të bëjmë që do të dalim tek A or B komplementa, që kjo do të jetë nori. Pra nori, po të shikojmë skemën, pra ja ku kemi A plus B, A or B komplement është A nor B, pra A nor B, të këtë dy raset, po të shikojmë rezultatet, do t'i kemi, pra tek nor B, po të shikojmë dhe rezultatet, po të bëni veprimet, do të shikojmë që janë të njëjta. Pra, po të shikojmë nëpërmjet nandit, ne kemi arritur rezultatet tek tabela e vërtetësisë së portës logjike nor. Dakor? Vazhdojmë tek për të arritur tani duke përdorur nandin për të arritur xor portë logjike x-orë. Kemi pikërisht në nivel të parë kemi një portë logjike nand, e cila do të ketë pra an dhe bën. Rezultati këtu do të dalë, sigurisht do të dalë a and b komplement, a and b komplement ose a nand b. Dhe këtu a nand b, dakor? Kur themi a nand b nuk kemi nevojë ta përmendim komplementin, dakor? Kurse kur themi a and b komplement, a and b komplement. E gjitha, dakor? Dhe do të shikojmë, do të bëjmë veprimet. Po të shikojmë pra, këtu kemi A, unë po e them A and B komplement B, ja ku kemi A and B komplement and B e gjitha kjo në komplement, sepse nandi është e kundër të A e endit, dakor? është e kundër të A e endit, dhe po të shikojmë edhe këtu lartë, do të kemi A and B komplement, e gjitha në komplement që formon nandi, në? Por logjike nan. Po të bëjmë veprimet, duke përdorur teoremën e De Morganit, të cilën ne do ta marrim, ja ku e kemi këtu, të cilën ne do ta marrim në leksionin që vjen më pas tek algebra e bullit, dhe aty do flasim edhe për vetit etj etj. Pra do të shikojmë që për të ndarë, pra themi që A, ja ku e kemi këtu, kemi marrë sikur A-ja është e para dhe B-ja është A and B komplement e dyta dhe kemi ndarë në A komplement or A and B komplement komplement, dhe përgjigjja do të dalë A komplement or B. Dhe këtu po të marrim rastin tjetër, pra, do të bëjmë veprimet e njëjta gjë, do të dalë B komplement or A. I bashkojmë të dyja këto, pra A komplement plus B and B komplement plus A e gjitha në komplement, bëjmë veprimet. Bëjmë veprimet, do të shikojmë që A komplement and A është 0, dhe B and b komplement është 0 nga porta logjike and. Dakor, dhe përgjigjja do të na dalin në fund, do të jetë a and b komplement plus or a komplement and b, e cila është pikërisht ja ku kemi, është pikërisht si përgjigjja e portës logjike x orë, e portës logjike x orë. Pra po të bëjmë veprimet, do të shikojmë dhe sigurisht a ka variante të tjera, a mund të bëjmë duke përdorur nandin një skem tjetër për të nxjerrur x orin, patjetër, por ne kemi realizuar këtë duke pasur parasysh që të përdorim sa më pak porta logjike nandë, për ta nxjerrë me sa më pak porta logjike nandë rezultatin e x orit, dakor? Kalojmë tek për të realizuar tashmë x norin duke përdorur portën logjike natë. Nuk do të bëjmë asgjë tjetër, vetëm se pikërisht rezultatin që ne morëm tek x ori do t'i shtojmë një not gate duke përdorur nandin. Pra në këtë rast do të shikojmë që pikërisht rezultati që na doli, po të marrim, themi pak më përpara, themi një slajd më përpara. Tashmë nuk do të marrim përgjigjen finale, por po marrim një më përpara. Pra do të themi marrim këtë rastin tuaj dhe do të shtojmë edhe një komplement tjetër. Pra, për ta bërë nga në x-orë në x-norë, sepse ne thamë që x-nori është e kundërta e x-orit. Dekord? Që do të thotë A komplement and B komplement, or A and B e të gjithë të dyja këto komplement komplement, këto të dy komplementet ikin, dekord? Dhe përgjigjja do të dalë, sepse ne thamë nuk do bëjmë më veprimet se si kemi arritur deri këtu, sepse i bëm tek slajdi më përpara, do të dalë A and B or A komplement and B komplement. Po ta shikojmë, do të jetë rezultati pikërisht sepse kom dy komplementa të lartë të para thjeshtohen, pra që do të thotë ikin, sepse kthehen tek e njëjta gjë dhe do dalin përgjigjja apo prapë e njëjta përgjigje. Besoj se jam i qartë.
Vazhdojmë tani tek rasti tjetër. Pra, nëpërmjet portës universale NOR, ne do të arrijmë rezultatet e gjithë portave të tjera logjike. Po të shikojmë me njëta gjë edhe këtu, pra A-ja në këtë formë do të kaloj në komplement të A-s, pra do të shikojmë që këtu kemi një inverter, pra që do të thotë A A-ja do të shkojë në bëhet do dali pra A-ja do të vendos do të futet A do dali komplementi i A-s, duke përdorur portën logjike NOR. Këtu kemi portën logjike NOR, e cila është e barabartë me portën, po të shikojmë rezultatin, është i barabartë me portën logjike NOT. Dakor, të cilët në bazike, por në logjike NOT bazike. Tek X-ori, po prapë e njëta gjë, do të përdorim do të për tek fal tek ori për të arritur rezultatet e portës logjike OR, duke pasur parasysh duke vendosur vetëm porta logjike NOR, po shikojmë këtu kemi A OR B komplement që është A NOR B-ja. Dakor? Dhe po ta invert, po të japim një not, të nxjerrim një port not në duke përdorur NOR-in, do të arrijmë që A OR B komplement komplement do të jetë A OR B, që do të dali përgjigja, do të dali pikërisht përgjigja e portës logjike, ja ku i kemi këtu, portën logjike OR, e cila e ka A OR B, pra përgjigja është e njëjtë, dakor? Nëse doni të bëni veprimet, mund t'i bëni këtu, t'i vendosni dy rastet e para 0-0 dhe do të shikoni që përgjigja do dali e njëjtë. Shikojmë tek rasti për të arritur rezultatet e portës logjike N duke përdorur NOR-in, po prapë, kemi dy në nivelin e parë kemi dy porta logjike NOR, të pra nga A-ja në A komplement dhe nga B-ja në B komplement, dhe do të shikojmë që po të bëjmë për të kaluar po prapë në një port tjetër logjike NOR, pra ta pikërisht të shtojmë një komplement më lart, do të themi që A komplement or B komplement e gjitha në komplement, duke përdorur De Morganin, do të themi A komplement komplement and B komplement komplement është e barabartë me A and B. Dakor? Po të shikojmë përgjigjen, pra A and B do të jetë e njëjta me përgjigjen që ka porta logjike AND, pra të dy përgjigjet janë të njëjta, që do të thotë tabela e vërtetësisë është OK. Kemi dhe rastin kur nëpërmjet portës logjike NOR ne arrim rezultatet e portës logjike NAND, duke përdorur pra dy porta inverter, pra NOR, që do thot A, A-ja komplement dhe B-ja në B komplement, më pas do të kemi rezultatet do të jetë A and B, dakor? Pra duke po ta shikojmë A and B. Dhe më pas do të shikojmë që nëpërmjet po të shtojmë edhe një A and B, pse do të jetë A and B? Do të jetë sepse ne e marrim të mirë qenë, sepse NAND-i është NOT plus AND. Duke qenë se arritëm deri tek AND-i këtu, arritëm në A and B, atëherë duke shtuar edhe një port tjetër logjike NOR, një inverter, pra një NOT NOR, atëherë neve do të arrijmë në A and B komplementë dhe po të shikojmë që përgjigja është e njëjtë me portën logjike të NAND-it, që është A and B komplement ose A NAND B. Pra, ose A and B komplement ose A NAND B. Në rregull? Okej, okay, kalojmë tek për të arritur pra portën logjike XNOR duke përdorur NOR-in. Dakor? Duke përdorur portën logjike NOR. Edhe këtu po të shikojmë do të kemi në nivel të parë do të kemi një portë logjike NOR, pra do të kemi AN dhe BN, e cila do të dali në A, sepse NOR-i është e kundërta, do të thënë komplementi i ORit, dakor? Atëherë do të themi që A OR B komplement dhe A OR B komplement. Pra do të vendosen të gjitha këto në duke qenë se tek porta e parë në nivel të dytë, që është e NOR, do të jetë A OR A OR A OR B komplement e gjitha në komplement. Dhe tek porta e dytë këtu më ndiqni mouse-in do të kemi A A OR B komplement OR B e gjitha këto në komplement. Po të bëjmë veprimet tani këtu, bëjmë veprimet, ja ku kemi bërë gjitha veprimet, dakor? Duke qenë se përgjigja këtu si do të jetë pikërisht këto të dyja të gjitha në komplement sepse kemi edhe një port tjetër logjike NOR. Dhe sigurisht do të bëjmë nëpërmjet De Morganit, pra do të ndajmë do të ndajmë komplementin e lartëm, komplementin e parë që është më lartë, dhe do të shikojmë, do të themi që A e me radhë, pra A OR A OR B, komplement
komplement, komplement do të jeshtohet, pra të dy komplementat këtu, dhe dy komplementat këtu do të jeshtohet, dhe të dali a or b komplement në klapa, and b, or a or b, e gjitha kjo në komplement në klapa, duke përdoru pikërisht këtu më pas, po prap duke përdoru këtu atë të teoremën e De Morganit, ne do ta ndajmë komplementin tek a-ja dhe tek b-ja, duke ndryshuar nga or në and, në rregull, dhe do të bëjmë veprimet. Sigurisht do të kemi a or a and b komplement, dakord? And b or a komplement and b komplement. Në rregull, do të jetë e njëjtë me pikërisht a or a and a komplement and a or b komplement and në klapa b plus or a komplement and b or b komplement dhe b or b komplement do të jetë po prap 1 sepse për qoftë për b në barabartë me 0 qoftë për b në barabartë me 1 rezultati do të jetë 1 nga porta logjike or dhe më pas vojmë veprimet dhe do të shikojmë që do të dali pikërisht a and b or a komplement and b komplement, që do të jetë e njëjta gjë me portën logjike të x norit. Pra ne kemi arritur tek kemi gjetur pra në këtë form kemi gjetur rezultatin e x norit duke përdorur portën logjike nor. E njëjta gjë edhe këtu, duke shtuar dhe një port inverter nor, do të arrim tek porta logjike x or, që do të thotë rezultati që është këtu, do të shtojmë një komplement lartë, duke qenë se porta logjike nor është e kundërta e duke i shtuar një inverter, pra e bëjmë nëse është a do të dalë në a komplement, dhe këtu e njëjta gjë, pra a and b që është rezultati këtu, or a komplement and b komplement, e gjitha kjo një komplement. Për të ndarë komplementin kemi përdorur teoremën e De Morganit. Dhe me radhë kemi arritur në rezultatin pikërisht e dur a and b komplement plus or a komplement and b. Këtu kemi thjeshtuar b komplement and b është e barabart me 0 nga vetit e portës logjike and. A and a komplement është e barabart me 0. Dhe kemi dalë në përgjigjen tonë që është a and b komplement or a komplement and b. Dhe përgjigja do të jetë pikërisht porta logjike x or. Pra këtu do të kemi F2-shi që do tjetë këtu, do tjetë porta logjike x-or, pra duke shtuar një inverter x-norit, ne arritëm tek x-or, jo? Mirë, sot prak pam pikërisht këto, portat logjike, pam portën ndarjen e tyre, që janë bazike, në universale, në ekskluzive, pam karakteristikat për se cilën port, thamë pse këto porta quen universale, që janë NAND-gate-i dhe NOR-gate-i, që i pam sa po i pam, pam disa ushtrime bazuar në porta logjike ekskluzive. Besoj se pam një panoram, një pikturë të plot të portave logjike, dhe tek leksionin tjetër ne futemi tek algebra e bulit dhe tek KMAP për të realizuar thjeshtimin e skemave. Kaq për sot, mirupafshim.